se unë do vazhdoj të mbaj kokën në shtu, më të më bëm mirë për qafën, shtu që mirë mbrëma dhe mirë se erdhët, një përshëndetje ngrohtë nga studio jonë, jemi drejt për së drejti dhe jemi të animuar sot, jemi më të lirëshëm, Arber, Arber Ajdari, Ori në Djej, sepse është e martë, kanë kaluar vetëm 2 ditë nga takimi ynë së shtunës dhe shumë gjëra kanë ndodhur brenda asaj shtëpie. Nuk e di për ju, po personalisht e kam ndjerë veten pak si manjak gjatë këtyre 2 ditëve në pritje për të ndodhur një raputhje. U fut Romeo dhe Heidi në pishinë, prit e prit, puthje s'kish. U futën Sara dhe Bardhi, ku s'u futën, prit e prit, puth andej, puth këtej, në buzë nuk ndodhi. Kështu që besoj në ngjasojnë pak historit mua dhe juve, uroj që gjithçka që ka ndodhur gjatë këtyre 2 ditve, të kemi kohë ta trajtojmë sonte, do t'jetë fatkeqësisht për juve që jeni në punë nesër herët në mëngjes, një tjetër natë e gjatë, ama një natë që e shijoni plotësisht. Unë në këto momente dua të falenderoj shumë Digital dhe t'ju kujtoj se muaj i shkurt ka ardhur me ulje çmimesh për abonimet 12 mujore, përfitoni nga oferta e fundit në çdo pikë shitje të Digital ose online në digital.al. Në fakt, kjo është vetëm fillimi i diçkaje fantastike që do të ndodhi, sepse ky është 20 vjetori i Digitalit, është një vit plot dhurata, oferta dhe ngjarje fantastike në kompaninë e cila i mbledh shqiptarët kudo që ndodhen. Ndërsa tani do të shkojmë në shtëpi dhe duartrokitjen e vazhdojmë për yje tan, mirëmbrëma yje. Mirëmbrëma. Të bukur edhe sot Rike, çfarë ke veshur ashtu Rike? Mirëmbrëma, Lidhia. Pa. I nisën e shoh me ca flok të gjatë. Një look i ri, Ledion. Një look më të shkon shumë dhe natyrisht gjithë gocat e tjera, pa tjetër Meri është... Vjen nga një planet së cilit nuk i është zbuluar emri. Bardhi ka një look të ri, të shkon Bardhi. Bukuri, uluni, rehatoni. Do doja në fakt ta nisnim këtë mbrëmje me ngjarjet pikante të këtyre 2 ditve, sepse ka shumë të tilla dhe fillimisht me sqarimin që nuk e patëm kur, mes bisedës që nisi nga gazi për çështjen e a është e shesht toka apo jo, Meri, a vut pikën apo si? Shmë qesh, mor ma vrit, shmë qesh. Po, nese, e përfshit Merin, e luajtët pak. Po, pra. A, e luajtët mirë. Ndërko, ka patur edhe një maraton të brëndshmesh këto ditë që Egla ishte e smurë, sepse të gjithë ju vendosët të futeshit në pishinë në orë të vona të natës. Egla e shkret që ka hequr. Keqe më keqë, po shkon këmua beto, Egla. Mos lene... E lash, e mbylla. E kam gjetur zgjidhjen, për momentalisht. Që është? Jam duke menduar të... Ka ndalë vetëm quna, fatkeqësisht, dhe do ndëroj ngjyrën e derës. Okej. Edhe ajo, një zgjidhje mund të jetë. Nuk e kuptova pse Juli u fut me gjithë bluzë në pishinë. Juli? Nga kush kishe sikletë? Jo, kisha ftohët dhe thash... Edhe me atë rast... Ti jemi mbrojtër, pasta ishte edhe Eriola aty. E, drejtë, dhe në fakt parakolpi ytë me parakolpin e Eriolës... Sa do që ti të përpichesh... Êshtë shumë konkurus parakolpi im, dhe gjëmë. E vërtet. Por një zarf i ri, i zi, ju ka prishur disi Terezin, një zarf i ri i zi, i cili ndodhet në shtëpi prej pak orësh tashmë, përmbajtjen e së cilit ju nuk e dini ende, por që do ta mësoni në vazhdim të kësaj mbrëmjeje. Është një zarf i cili do të trazoj edhe një herë ujrat brenda asaj shtëpie. Por do t'ju lë edhe pak në ankë. Faleminderit. Dhe për ta vazhduar, do doja që t'i ktheheshim bisedave tona të zakonshme tashmë. Do ta nisim me një diskutim i cili ka nisur në fakt që të shtunën dhe ka vazhduar me tone jo të ulta, do të thoja,
gjatë të dielës, dje po pak edhe sot. Klipi në fjalë përfshin dy çiftet ose dy marrëdhëniet e pa definuara, dy energjit që aty lidhen me njëra tjetrën, po flas për Ilnisën Meritonin, Romeon dhe Heidin. Përplasja mes tyre duket se ka qenë e vazhdueshme dhe e shpesht, dhe ne do kemi të përmbledhur në klipin që ju ftoj ta shikoni tani. Unë Meritonin e kam shumë shok, unë mendoj se Ilnisa po ja bën shumë të vështirë jetesën këtu brenda Meritonit. Romeo kishte idenë vet, ajo nuk e ka luftën fare me Romeon, edhe është normale që ai do mbrojë show-un e vet. Meritonin e kam shok, unë mërzita dhe më duke pa vënë ajo gjë. Krisja ndodhi në fjalët që tha Prime-in e shkuar. Mund ta frysh Meritonin kundra gazit të gjithë. Ta frysh Meritonin. Pa shumë respekt ato. Se ti je gjithë dati i hipnotizuar vëmendjen e Meritonit. Jo, jo, me një nga marrëdhënia time. Ti je na shkëngjit. Ajo ti je Luani i xhumbës, kush je ti? Apo je Tarzani? Je Luani apo Tarzani? Të zgjedh gazin. Kush je ti, Romeo? Të zgjedh gazin. Zbukuroja jetën për për çeshku. Mos janë zi jetën. Do të flasë me Romeon vetëm. Do të diskutoj mes ne edhe ti. Do të zhvilloj këtë bisedë me ta. Reagimi yt për të mbrojtur në këtë rast Meritonin është ajo që Ilnisa pretendon nga Meritoni. Edhe ke pa ty goca, aty tu gri, edhe nuk the gjithë lavje, mos përqeo fare. O Meriton, un kam idenë time, nëse un mendoj që ti Ilnisa nuk e ke përkrah kur, siç e ajo të përkrah ty, do e them derisa të nes nuk është mungesë respekti kjo. Apo tani është rasti që Romeo nuk i thotë Edit që pusho mos fol, e kupton? Un për shkak të Romeos ka ditë që Heidin realisht Heidin ose pe ja ngatroj më shtaj në fakt. Ka ditë që jam duke lejuar ndoshta një lloj tallje që është e bën ndaj Je fodu, je arrogant, nuk len me fol dhe nuk një gjon. Unë jam arrogant. Kaq, nuk klëpundem. Edhe do të shoj deri në fund, edhe është dhe gjë interesante me van prof tjetrin. Nuk një gjon, së shfarë asë një fjallë. Bro, boju që ka avokat në vetë. Në tëmë një respekt për Romeon edhe për shkak të kodit shëshis që e kena, kom kujdes edhe nuk qasë në në biseda. Jo. Afermitet me një shoktimin cilin e vlerësoj. Në duat të vatua që jam e bukur të lutën se më mungon. Ta shqipi ti ti njëron kërë unë du me fol. Se po ku njëron, pëse të një fondot? Je, sepse je, ti nuk len me fol njerëzit. Nuk di që të them. Tani, Romeo, ka mendimin e vetë për mua. Ka mendimin e vetë. Pik, Romeo, mua më detyrojt një shpjegim, do ma japja shpjegimi, po ka mendimin e vetë. Qëtësonë, pik, se e bëtë të mua petë, shko thire, Romeo, të pikë. Shko thire. Papani. Është shumë interesante të shikoj reagimin e tij. Po lëre mos e përdor të gjëna, sepse përdor akoma. Unë e Meritonin dhe unë fryj Meritonin. Mos e përdor të gjëna. Meritonin shipa lumtur në shtëpi. Mos e përdor, thjesht po e shikoj. Po shoh sepse kam shokat atë djalin dhe kam xhan. Po dhe unë aty po i ndjej jetën. Prej vërtet. Ashtu si ishte dje, po e mbys. Kur e ke kaj xham, pse se ke marr vetë ti thua? Nga e dini se kam. E ke marr vetë ti thua? Po ka ndodhur 2-3 herë me listën, 2-3 raste dhe kam heshtur prej Meritonin. Po ti përmend emrin tim dhe mbetur është një shpjegim. Le si më bëto zëmë. Ti e pas ke marrë Meritonin veç dhe unë dëgjoj. Dhe ky ka thonë po më bëhet. Po sepse ti sapo më thea. Romeo shumë kokfort, nuk më duket sikur më ngjon. Unë do të rresti me gjërat. Unë të ngatroj me gjërat e mia. Po kërkoja të paktën një përgjigje farshi marrëdhënies të krijuar mes meje dhe Meritonit dhe fjalëve të nxituara që ai tha, pa pritur diçka që unë se kisha parashikuar se kishte elëm të diskutim ndodhi. Unë po ngatroj me gjërat, unë s'kam marrë dorë njëherë. Ty na asa dhe një marrëdhënie si, të kësaj. Çfarë një marrëdhënie? Se ka përvetë kjo. As Romeo më fol me ty, as ti me Romeo, ju s'ka nevojë. S'ka nevojë. Do të shka edhe ai më lën, edhe ti më lën mua bën që ka mundësi me më respektu, mëse diskutoni atë temë. Po ai vazhdon të thotë unë jam e bindur se ti po janë xhin jetën shokut tim edhe ta lë. Le afun. Mëse tu i mohu. Edhe ai djali ka 3 orë që të thotë lere dhe ti vazhdon. Debati u bë publik dje me mendimin tënd dhe dëgjoj gjithë Shqipëria se si unë dashkam të mbys kam shokun tënd dhe sot debati i Heidit me Meritonin u bë publik në me ata njerëz. Pra nuk kishte më gjë private. Jam shumë e fyer. Zota bëja kur tek Romeo apo tek marrëdhënia që apo krijohet mes ti dhe Heidit? Asnjëherë. Mos të lëras pëlqen. Po s'është lojë. Është lojë, super lojë. S'është lojë fare. Super lojë. Ç'është lojë është kjo? Pra unë po vrisja mendjen për të krijuar një gjë dhe unë ja dola kësaj gjës. Ja ne man. Po lere, o Romeo, thotë më unë e çep ti vazhdon flet.
si e shpjegon ditën? Po mos ma pëlqejnë këto lojërat që po bën ti tani. Në kaktu njerëz që po bën lojë ti, nuk jam unë. Ti unë kam shumë xhan Edin. Unë Edit nuk shkoj të ti flas dhe ti them shikose Romeo bëri këtë këtë këtë. Ti bëre të njëjtën gjë dje publikisht. Dhe ti e bëre tani kështu. Dhe unë bëra të njëjtën gjë sot për të kuptuar që secili nga ne ka mendimin e vet për tjetrin, për ta mbyllë. Ti mua nuk më nje fare, fare zero. Secili ka mendimin e vet, siç e ke ti për mua. Edi ka mendimin e vet për të dhe ne prapë jetojmë klumbë. Kjo është ideja, po asnjë është budalla Romeo. Qëse si e ti, as në tjerët qemi. Së meritoni kishte bërë lafe me fjalë, si pas tyre me Heidi. Dhe ishte një nxehur me Heidi. Ke një rrugë dolar. Çfarë ke ish diçka me mua? Asgjë. A ke edhe ti diçka? Jo. Mos ja ke nis ti me kopiu Romeo, na ça. Un ka nis me kopiu Romeo. Ne kostimin e vet ai. Un ka kopiu Romeo. Ai ka jetën e vet. Do të jem mall sheri për askën. Mos godet një herë që ta kthej shpinën. Ka dhe meritojnë, ajo atë karakter ka. Ashtu flet me të gjithë, nuk është se ta bën tendencioze ty. Ti ke godit më, kështu që meriton. Hajde. E kena. Un nuk mendoj se do të vijmë në një pozitë që të zgjat mes Edit dhe meritonin, nuk ka pse. Atëre, për ta përmbledhur, Romeo dhe Meritoni janë dy miq të asaj shtëpie, e kanë thënë disa herë brenda këtyre 24 ditëve të qëndrimit në shtëpi që miqësia e tyre derivon edhe nga jashtë. Brenda shtëpisë janë njohur me dy vajza, Meritoni me Ilnisën dhe Romeo me Heidin. Duket se Heidi nuk ka ndonjë mendim, opinion të mirë, siç edhe e pat nga klipi për Meritonin. Ndërkohë që Romeo e ka akuzuar Ilnisën në shohun e kaluar që ajo po e mbyt në thonjza metaforikisht Meritonin edhe nuk po e lë atë që të jetoj siç do të duhej brenda shtëpisë vllait të madh. Do doja të dija fillimisht nga vajzat, Ilnisa dhe Heidi, si e pash Ilnisa që ti ke qenë e prekur nga e gjithë kjo histori, dhe si keni jetuar këto ditë në mes të këtij katrori, le ta themi kështu, miqësie o armiqësie që është krijuar. Shiko, mirëmbrëma si fillim. Mua më vjen keq që çelet spektakli me një marrëdhënie të tillë, e cila në fakt thellë-thellë unë di që rrënjët janë vetëm dhanojnë karshit të mirës edhe jo të keqes edhe dyshimet. Fakti i fyerjes vazhdon të jetë edhe sot edhe çdo ditë që kalon, sepse edhe në aq sa fola me Romeon, nuk mora përgjigjen që unë doja, sepse nuk ma tha kur arsyen se cila është, në të vërtetë nga erdhi ai gjithë ai dyshim që mu përplas në fytyrë, ndërkohë urdhro. Unë nuk mora kurrë një përgjigje. Sepse ti nuk ke një pyetje, ti nuk ke një pyetje konkrete për të marrë një përgjigje konkrete. Ti ke një pikë pyetje që e ke ngritur në mendjen tënde, duke u bazuar në cilat fakte? Në cilat fakte? Midis me edhe Meritonit është një misi e mirë, e cila ka dhe një simpati të vogël brenda, por për ta denigruar dhe çuar dhe kanalizuar në atë mënyrë të cilën ti e shfaqe dhe shpërfaqe shumë mirë premin e shkuar, unë me të gjithë të drejtat e botës seriozisht më mbetet një fyerje dhe një krisje në marrëdhënien tonë, e cila nuk është prekur kurrë. Ilnisa, ju e keni akuzuar njëri tjetrin që po luani. Ti e ka akuzuar Romeon për lojë, por dhe ai ka bërë të njëjtën gjë. A mund ta di prej teje cila mendon ti se është loja e Romeos? Shiko, ka disa variante në fakt nga ne të gjithë për të ndërhyrë dhe ndërvepruar në një marrëdhënie. Siç në rastin konkret, më është dukur se nuk dua ta marr si të mirëqen edhe të mirëfillt akuzat e Romeos ndaj meje, ndaj diçka ajo që në fakt është siç duket dhe nuk është ashtu siç thot Romeo. Dhe duke edhe justifikuar në një farë mënyrë gjatë nxehtësinë e tij nga debatet e krijuara gjatë çdo primi dhe gjatë gjithë ditëve, ka menduar se mos ndoshta për hatër dhe për respekt në Meritonit, mos ndoshta gjithë atë nxitime dhe gjak nxehtësi e shpërtheu dhe e shpartalloi ashtu siç ndodhi primin e shkuar, duke më akuzuar mua në atë mënyrë. Dhe kam menduar se kjo edhe mundet të ketë ndikuar, pra loja e gjithë mund të ketë ndikuar edhe në këtë cep, siç është kjo qoshe e këndshme një misie që shihet edhe ndjehet, besoj. Romeo, ti si, ku e shikon lojën e Ilnisës këtu? Si pas të e gjithmonë? Tani unë jam, Ledion, jam në një pozicion shumë të vështirë, sepse djalin e kam shok, dhe
ja shpjegova dhe Meritonit, unë atë natë kam reaguar, sepse s'po e mbaja dot më, nga pamjet që pash, unë isha i bindur për atë gjë që thash. Edhe edhe do të thotë, ti vazhdon edhe nuk e ndryshon mendimin. Po dëgjoj ti, unë isha i bindur për atë gjë që pash. Çfarë do të thotë? Dëgjoj, unë dua vetëm që ideali të jetë i lundur edhe çesë. Dakor, kjo është gjë tjetër, por ti vazhdon edhe nga kjo, nga kjo nisem dhe reagoj. Dhe kam bërë një bisedë me atë djalin që ti nuk besoj se e informuar, kam bërë një bisedë veçmas me Meritonin, kemi dalë me një anë dhe kemi folur, dhe unë reagova sepse ajo gjëja më duk tendencioze nga ana jote. Po, unë kam dëgjuar atë bisedë, Romeo, dhe në atë bisedë ti i sugjeron Meritonit që të luaj vetëm. Jo të luaj vetëm. Jo, s'u kanë sugjerimin e luajt vetëm. Ka qenë diskutimi i cili kena pas mes meje dhe Romeo, si kum thon, Romeo e di që ndoshta ti për shkak të emocioneve ke reaguar sepse më e mirë kishte me qenë ti më nda muni çësh edhe me fol me mua për këtë për këtë që e ke ndjerë. Dhe on tregoj ta meriton ta ndjeva dhe thash tash e kuptoj edhe këtë pjesë dhe vazhduam tani diskutimin dhe tha vllaçku unë du gjithmonë dy të mirën e ke ndoshta jo mgu çka kum thon po unë pevlerësoj dhe po më tha që unë i kam thënë në tekstualisht ti jesh mirë vëlla edhe ti jesh okay. Kjo ka qenë rrjedhja e bisedës, ndoshta e kam harruar edhe fjalë për fjalë. Meriton, a ka një aleancë mes ju të dyve përveç miqësisë? Unë në fakt Romeo unë kam shumë shok dhe i kum qëndru jashtë mbrapa e din edhe më ka qëndru mbrapa në punët tona, të cilat i kena pas, të cilat janë private ato. Dërsa nëse përfshihen aleancat në mes këtë secilit, s'ken aleancë mes njëni tjetër, po unë nuk e pengoj në mendimet e ti, dhe pa ashtu Romeo mu nuk më pengoj në mendimet e mija, cilat i kum zhvillu dhe diskutimet dhe shëshri, ndoshta që i kum kriju brenda shpis. Aleancë kështë me qene bukur, me thonë, po e kemi një mirësi dhe nuk i pengojmë njëni tjetër, si me rastin që ka zhvillu bashkëbisedimin me Gracianon, ndoshta kisha pas një mendim edhe për të dy të njëjtën kohë, pas një herë s'kum ndërhyrë në bisedat e tij. Aleancë jo për një shoqëni shumë të mirë po. Meriton kur Romeo thotë që unë mendoj që ti nuk je i lumtur me Ilisën, ti e mendon ashtu? Në fakt Romeo shpreh për momentin çka ka po dhe çka e ndjej ti, ndërsa jo, e kuptoj çfarë thotë Romeo, un po them, po të pyes ty direkt, ti a je i lumtur? Jo, jam i lumtur, se e kum folur edhe me Romeo, un jam shumë i lumtur, kaloj shumë mirë, kaloj në një kohë shumë gjatë bashkë. Un si kam thon kur luaj vetëm, un ka thon kur luaj vetëm, asnjë. Të tilla gjëra. Un e kam thon, un e di që Meritoni është ideal, është ideal me Sedër, është ideal që Ok, në basa e kam lexuar unë ashtu dorë. Nuk e lejon vetën, jo ta them unë, nuk e lejon vetën të përdoret, nuk e lejon vetën të përdoret, dhe pse unë e thash dhe atë, dhe në atë më para që tentativa ka pasur. Por ky djali pra Romeo, pra në momentin që ti thua nuk e lejon vetën të përdoret edhe insinuon që edhe mund të përdoret, automatikisht ndër rreshta unë lexoj shok, vla, luj vetëm, arbër. Jo, nuk është jo, se cilë. E di si e kam parë unë të historinë. Dëgjojmë pak arbërin, lutem. Unë e kam parë këtë diskutim, e kuptoj misin që kanë të dy djemë dhe jashtë. Po, një nga faktet, për shumë, që Romeo vendosi që ta godasi në prime, i nisëm, mua indirekt me jep të kuptoj, se një njëri që ka shok, do të kujdeset për shoku, mua mu duk si kur donë të ta dëmton të i nisëm, në përmjet i diskutimit. Sepse unë nuk pashë asë gjithë keqe që tek dhoma e lavanderisë, Ilnisa kërkonte një mbështetje shumë fisnike nga partneri i saj. Dhe, po pa, sigurisht, unë do të them si e shoh unë, Romeo. Sigurisht, pastaj ti, mund të thuash si e shoh ti. Dhe, kam parë një tendencë të Romeos që nuk ka fuqi me i zgjatë diskutimet, debatet, tërhiqet. Dhe këtë e do dhe nga njerëzit e tjerë. Nuk do t'i vazhdoj. Po ja, debatin me Ilnisën. Ilnisa po të kërkon llogari, thot, a ka mundësi të më thush pse e mendon këtë gjë kështu? Se indirekt i ke thënë shokut tat që ndau nga ajo, largo. Ta tha gjatë këtyre dy ditëve Romeo, ta tha edhe tani. Pra, edhe tani Ilnisa tha pse se mora një përgjigje nga Romeo. Sot e kësaj dite Ilnisa pretendon që nuk e ka një përgjigje nga ty, pse ti mendon ashtu? Nuk e ka një përgjigje nga mua. Nuk e ka një përgjigje nga mua. Një e para, a di dhe erdi Meritoni dhe unë e kam lu mua beti nga më qonë në grevati, dy, e kam pjotur 10 erë për një të mpjotje, pse?
Pse, po cila është pyetja konkrete? Ke një pyetje konkrete që të t'jap një përgjigje? Nuk ma ka dhënë të përgjigjen akoma. Në momentin që do më japi përgjigjen, unë do t'ja përgjigje. Unë mendoj që kur shtrohet një pyetje e tillë dhe flitet për një palumturi apo për një përkujdes kaq të madh siç e keni edhe ju misin, pse duhet të hy gazi dhe një situatë në lavanderi për një pyetje kaq të madhe që shërben në një marrëdhënie? Si? E futet ti, po që lidhje ka, pra, ty të duhet një element si gazi, për që... Ti e disa e doa ideali gazi. Po që lidhje ka, sepse... Shiko, janë dy polet kundër ta që nuk i shërbej... Dhe unë e di që do marrë kur një përgjigje. Romeo. E kupton? Ma thuaj, okej, për me ndodhe përgjigje. Unë kur i bëj dikujt një pyetje të tjelë, nëse janë banor të shpis, apo janë miqtë të mi jashtë shpis, do të thotë që jam direkt me marrëdhënien e tyre, jo me një situatë e cila ka ndodhur në lavanderi, ndërsa flitej për gazin në një... A përgjigje s'do të pyetja, se përgjigje mund të më akuzoj arbitrani. Po se kuptoj shumë e madhe pyetja jote... Nuk është e madhe, ati djalit i the nuk më dole në krah kundra gazit. Pse nuk i thash nuk më dole në krah, thjesht unë i shpjegova ati djali se ç'ndodhi dhe ai djali ishte në mes të lojës me rikën të dy duke vazhduar lojën që ishte një lojë shumë e vështirë dhe ne që mos t'i bjem gjatë për të shkuarën, po akuzohet që ti nuk të mbron nga seret, ty ai djalit mbron gjithkohë nga seret. Po pse s'jam me zonja, unë ti që më të në dhonë, ti më të në dhonë, unë e kam njësë, ti nuk e nevoj për mbrojtë nga nuk për asnjë më thej sepse ti. Po pse unë duhet të fus? E kam parë që gjithë shu e kam njësë unë bisedën. O Romeo, po nëse Ilnisa nuk ka nevoj për mbrojtën e Meritonit, Meritoni ka nevoj për mbrojtën tënde? A, së njani së mbrojtën. Po, a më foli arbi, tani të rjeshtur. Jo, mos të rishti eshtur, po situata është mota mo. Situata është mota mo. E Meritonit jetë. Si, qa? Ske pas fare me reagun e Meritonit. Po ta kishe shokën kush Meritonin, prisit më ronë të prajmi, i kapshe të dy, edhe i thoi i njësi, se po përfon për shtetje. Ti tjesht dojë ta ullë jetën. Azi, ti e ndosta karakteri qef, nuk i kontrollojnë do të dy ato reagime. Si që kontrollon ti, si që kontrollon unë, si që kontrollon njeri tjetër. Mua jo mu duke pa drejt dhe fola, qa të keshe ka këtu? Jo, jo, nuk ka të keqe, më ti mund të apysysh, po them, nëse e ke shok në gusht, e pyte dhe qik më vonë, thëmë. Jo, po më zonë më të gjënë, që e mërë të gjënë, për një gjë që ajo e shite drejt e vetja vetë, mardhënje me atë djalin. Si? Nëse ti ke një raport misor me atë djalin, le që herë nga mënyrë se si ti ju drejtove për ti marrë një përgjigje asaj, edhe unë po tisha nuk do të jepja përgjigje se ishe shumë agresiv. Nga mënyrë se si e kërkoj përgjigjen primin e kaluar. Me insistim, me shumë zel, shumë i mërzitur. Tani, po sepse u mërzita se kam shok, ora. Shumë bukur e ke shok. Po ti, kur nuk e le Heidin vetëm diskutime, po, që merë pjesë. Po, nani, qa në jashtu, ati që më e po, po pa tjetën që me ti do merë. Po ti kur merë pjesë, do me thënë, Heidi... Unë kur marë pjesë, po njëre të angoj po jasë të da shofës që merë pjesë ti, se kur Heidi është, kur Heidi ka nevojë për ty, futesh ti. Merë pjesë për Heidin. Heidi nuk ka nevojë për mua. Kurse ajo nuk ja do ta shikosh. Heidi s'vajt, Heidi s'me fotë. Po do ta shikosh për vllaç shkese vjen tani ora e shikon. Si? E shikon them që ka kërkuar mbështetjen tatë dhe i fut për Heidin. Jo asnjë. Ja do ta shoh. Do ta shme forcë mua. Do ta shoh. Heidi, një koment joti përpara se t'ju tregoj një tjetër klip i cili ju përket edhe juve, ju i përket edhe një tjetër banore aty brenda. Atëherë, për sa i përket lidhjes së Meriton Ilnisa, unë me thënë drejtën nuk kam futur hunot, unë problem me të Meritonin i kemi gjatë të vjetra edhe kur më kanë edhe kur më kanë kërkuar identi, po mos më fol si për të lutem Meriton e ke të merr këtë gjallë. Dhe këto ja kum thon. Dhe kur po të janë 20 sa banor e kanë vrejt sa herë, largohem unë nga muhabetet të tua. Dhe nga tani, kur më kërku mu një ide pa, për pa, situatën Meriton, që ishte situatë e Elnisa, rikë unë thash që gjithë problemi për mendimin tim dhe është mendimi im, që ndron të Meritoni, edhe kaq dhe ky thot që unë nuk e kam respektu, e ka bo super të malë, dhe vetëm kjo ka qenë debati im, mes, po mirë pra është ideja ime, mes meje dhe Meritonit, edhe pasaj Meritoni filloj dhe duke atakuar, sepse kur isha unë këtu të tavolina me Romeo, në shkoj të Romeo dhe i tha, mos e përdor këtë djalin, duke fut spica, edhe unë faktikisht në këtë situatë, mas asaj situate, bona një 10 hapa mrapa, sepse i loj feb një riu, që do ndaj i miqësit nuk jam, këshu që thjesht dola, pra, ty të duket sikur marrëdhënia e Meritonit dhe Romeos është më e fortë se sa marrëdhënie të reja që mund të lindin brenda asaj shtëpie. Si reagon Romeo faktikisht ai e ka mbrojtur me shpatë shumë madhe dhe unë nuk dua absolutisht të futem në mes.
nuk e di ça ça shoqëria e ka. Jo, respekton duke u larguar. Kan jashtë unë kam thënë se largohem edhe kaq edhe pastaj tash ka vazhdu prej dje ka vazhdu me të respektu kur erdha ofër, kur jo poshtë u pa. Edhe në dhomë të rëfimit bile se kam thënë unë kam shkuar kundra Romeos që është shumë kok fort edhe duhet nëse ato të dy thonë që janë mirë dhe duan me ne të mirë bën mirë të mos. Megjithatë Romeo karakterialisht e ka këtë gjën që do të mbrojë njerëzit që ka afër vetes. Tani nuk e di nëse i vjen natyrshëm apo ndodh kjo nga që i kërkohet nga dikush. Romeo do shikojmë këtë klip dhe pastaj e komentojmë bashkë. Shohim. Po mendimin tën. Po Hejdin unë e lash në divan në borë, këmë bën futur të këmë të Romeos, puç-puçi lash në borë. Bëja babo babo asinë, se vrimë në dirë. Erdi se pa Hejdin aty normalisht do i vinga mrapa fustanit Hejdin, Hejdin normalisht do varet mas rripi të Romeos duke raportuar. Si do vërë me mbretëresa, se si është me mbretëresa? Qesh, asin kemi parë këto loj teknikë, gjena i gjotëre. Do të përfitoj vetë duke bërë njerëzin dhjen keqë, ka është shumë thjesht. Pa t'i kishë boni gabim se a thashe dhe Romeos që u futë mes, po bërë një këngë për një Qa donë që bënë gjelin kërkos puplat në kotec pulash, mes grave, qa dreqin do aty? Ika ne. Priur gjithë javën, bëj konsulin e parë që së shpi dhe kur t'vi prajmi, bëj si gore. Si jemi në të një të ligo, shpirti? Tu je la liga. A ke në javë me Romeo? Do mere personalisht me ty do t'dalës t'i javë. Se Romeo komandon në Big Brotherin, qa po thua Romeo? Ti e banor se gjithë të tjerë. Ti është tendencios e komplet përshë, e nësi që ka ardhë të ikë. Aje e bën me muaj që të betë faktorë më vetë. Po, me me ty duhet me umar me Romeo. Nuk je e zonja vetës me shpatlat e tuja. Ti ke ardhë vetëm tu, apo ke ardhë du të marrësh mas brekve të Romeos? Unë jam shumë vetëm, jam shumë të shikë. Ke ardhë vetëm, nuk po e shikoj, vajzë dashë. Duhet kjo gjohë mu faktikisht nuk më pëlqenë. E thash Romeos, mos u fut me, sepse unë nuk kam nevoj për mbrojtë, e si që nuk kam nevoj për mbrojtë a i. Normal që nuk është lojtare fort. Hejdi nuk është lidere në karakterin e saj. Hejdi është ndjekse. Edhe aty të ri, mas pantalonave të Romeos. Mos haj kotë, mos haj kotë kur fletë kaqë. Ik pa edukat, ik shko, puthu anë. Rozën e konsideroj si një lojtare të dobët shumë. Ik është në shiko shtratin tatë, shiko dhe Terezin tatë, o burë, aje burë me është me gratë, futë hundët në shenë grashë, të të vizorë. Je një rikesh. Kur jeti në gjumë janë të lumë të njerëzit, së do një rikë të brënda, a e di, s'ke dashur rikë të brënda. Bravo, o mbretëreshe erësirës. Antipatik. Asë me i dasë përgjigje. Personajë i keqi i filmave vizatimor, ne ka bërë kaq bozë këtë, sa duke që sështë i ledzuar fare, sa nuk di të gjej një fjalë tjetër. E ka debatin vetë me ofendime. Ofendimi është munges argumenti. Kjo është e ditur. Ledjan. Po meriton. Po më falë, a nështëta e kom të drejtë në herë në gjdo prajmë më shprejë në temat ku përfshina, se ka që 3-4 prajma që së më keni lanë më shprejë dhe keni kalu me në herë një tem tjetër. Vërë që ta dashta me cekë. Nuk e kam vënë re këtë, me gjitha të nëse do të ambarosh. Jo, jo, vërë që dashta me tregu dhe e shprejë asë shqetsim, se janë që 3 prajma cilat e kalon, apo kuptan. Falim deri të meriton që të nalje me pa gjusën e klipit. Më vjen kish nëse e ke kuptuar ashtu meriton, unë mundohem t'i dhe se cilit aq ko sa që kam në dispozicion. Po, përfshien tema cilën unë e jam gjithmonë dhe përveç që së mdojnë dhe pojnë. Dhe unë të pyeta disa herë, apo jo? Urna? Unë të pyeta disa herë dhe u përgji bisedën që sa po bëm bashkë. Apo nuk folim bashkë. Po, të fjali se nuk është one man show.
Jeni 21 banor aty brenda. Po melon se cilin me dhon mendimin e vet. Ai di, po ki parasysh meriton. Ki parasysh meriton që mes atyre 21 vetave në prime ka njerëz që nuk flasin fare, nuk thon as mirë mbrëmë. Ti në 4 primet e fundit ke folur gjatë e gjerë. Tani nëse të duket sikur po flet pak, atëherë do të më fol pak se kur jam i përfshin edhe spërzin edhe ndoshta s'flas hiç, por në momentin kur përfshihet një temë edhe ku jam unë në mes, do doja më leju me përfundu fjalin deri në fund nëse ka mundësi. Nëse jo, unë nuk kam dashur të të ndërpres ndonjëherë, megjithatë nëse mendon ashtu më vjen keq për ty, do mundojmë ta rregullojmë në të ardhmen. Atëherë Roza, se kishim këtë gapin me Meritonin. Roza, e shoh që marrëdhënia jote me Romeo nuk është rregulluar rrugës, pavarësisht se ka nisur që në fillim ashtu. Mirpo, Romeo nuk ishte sebepi, sebepi ishte Heidi apo jo? Në këtë rast po. Nuk di çfarë them, Ledione, ishim goca duke bërë biseda gocash. Në fakt në klip nuk u dha pjesa që në fillim i thash po iko Heidi që andej, ki kandej. Dhe Heidi u kthye, u ktheve dhe kur u ktheve dhe u afrove të shtratit, thash hik puçi puçi andej, sepse e lash Heidin në divan në bok, më përfshin në debat. Shalën shalë me Romeo, dhe erdi dhe thash hik andej se ne po flasim këtu tani për çështje tualeti, për çështje higjiene të tualetit femrave. Po pse më përfshin mua puçi puçi me Heidin? Ti pse përfshihesh vet? Pse më përfshin ti ose e dojgja vetë? Pse përfshihesh vet? Unë flas me Heidin, ti po puçi puçi me kë bën puçi puçi? Ora jo po bën puçi puçi me ty, më bëj puçi puçi me këtë, unë kisha me gocën. Unë e kisha me gocën, më vlas, kisha me vajrën me ty. Ashtu e lash në gocë tjetrën, tjetra erdhi me dur xhepa jo, sa për të gjë që bëni. Tani situata është kjo. Situata është kjo. Litet për banjo, edhe unë kaloj dhe unë jam njëri që thjesht kur më thojnë me bo diçka si që ndajnë dhe tyrat edhe gjithë mund ta konfirmojnë, unë thjesht koj boj. Kjo ishte situata. Kështu që nuk do e zgjas shumë atë muhabet. Edhe unë thjesht kalova, kalova dhe thash shiko, nuk do bëjmë ne gardianet e banjove. Kur hyn pastrojmë çfarë do doni? Ju boj unë. Edi e ka pa publiku këtë çarimin tënd, po situata ishte kjo, që Roza normal do fusi spicat, unë që si jam morënsi. Absolutisht. Edi, ne do flasim si gjithë çike bon Romeo. Normalisht do lash në borë dhe të thashë edhe më përse unë duhet. Se është më mirë trish, puçi puçi dhe dash nisë sa të vish me dur xhepa dhe të fillosh. Kaç. Do kohë që ftet Romeo, dhe më falj, komenti Romeos ka qënë që unë do e lukë të vajzën të flasi, duhet të dëgjohet zëri kësa vajzën i shë nuk e qeshë, dhe doli faktor konkret, e bo në situatën shumë të randë, e bo në situatën shumë të randë, që s'ke lidhje fare, që nuk e lidhje fare. Heidi, duhet të të bëj një pyetje, Romeon, a e përfshive ti, apo u vetë përfshi? Për menimin tim u vetë përfshi, se filloj duke fol edhe, por neve nuk ishte situata aq e rrallë. Ishim duke qesh, edhe unë faktikisht i thash duke qesh atë ndaj ka Roza ti ke për puçi puçi. Edhe ishim duke qesh. Kjo ishte, nuk ishte aq e rrallë, nuk jam aq rëndësia ti muhabeti, me thënë drejtën. Ajo pastaj u nxef Roza edhe degeneroj situata, sepse jo për mu, sepse ato gja kanë një probleme me styre, kanë probleme me styre. Po, pikër, shtip, pse raportohet? Ate, Romeo, për të vazhduar një deduksion logik, po, që për publikun të jetë e thjesht për të kuptuar, po, si në rastin e Meritonit, Meritonit, ty nuk të kërkoj që të ndërhyje për të, ti ndërhyve sepse e ndjeve. Po, sepse është i njëti rast, mota mot, me një njëri që ti e ke shumë për zemër, po, që ti merë këtë rolin e mbrojtësit në tonjza. Po pra, po çfarë është kjo rrënjë mbrojtës, po kesha më vonë të dua të bashkë. Jo, jo, ajo që ne duhet të, ajo që ne po mundohemi të kuptojmë është këtë ti po e bën si strategji loje apo po e bën sepse karakterialisht nuk po an dot buk me lugë olla se thon jo po e ëngre me lugës lojë. Po mi Romeo jemi në Big Brother, duhet të kuptojmë dhe në një gjënë të varfrit se ju shohët 24 orë dhe nuk marrin vesh asgjë. Po çfarë? Mund të shohim këtë gjë të vërtetë ora. A do të ndërhyjmë të pak kohëri në fakt? Më pyetë mua, mund të flas. Po, po Romeo, po. Mund të flas. Mendova se e mbyllë, po. Jo, nuk thash asgjë, thjesht po flisnim. Tjetër ka emër.
Po s'ko si futet këtu tjetri ka emër olla. Këtu janë sepse më drejtove dorë tek këtu tjetri. Okej. Ledion. Gjëra këtu janë shumë të thjeshta. Këtu përfshihesh me njerëzit, këtu ke emocione për njerëzit, edhe këtu nuk ke vetëm lojë ndonjëherë. Ka din ka njerëz që kanë dhe emocione, kanë dhe ndjenja. Dhe në momentin që mua më preken, njerëzit që dua, unë nuk mund të rri. Po, ka debatuar gocat me tjerë dhe nuk e kanë hyrë në diskutimin e tyre. Po kur na prekin ne. Jo, Romeo, jo, mos ja fut kohë për hyrë në stile, se vetëm ti pas stile me tendencë aty. Dhe hyrë direkt të duke u shënguar. Sepse... Heidi... Por, ama folën më, ama. Shiko, e para, po e njës nga Heidi me shenë se do në të të mërë të fjallën, që ti e përfshive Romeo, e përfshive Romeo, duke busqeshur, duke busqeshur, duke busqeshur dhe tek sa posqaroheshe, po duke busqeshur dhe që ditrisht duke shkuptove si që ndodhë shpesh. Kështu që kjo është një gjë që ti duhet analizosh me veten tënde dhe jo vetëm t'ja kërkosh të tjerve. Përsa i takon kësaj gjë e gjëzës së madhe që po krijoni dhe si çifte dhe si lojtar, është shumë e pa qartë. Kur jeni vetëm, keni ca standarde dhe një strategji. Ndërkohë bëjni çift, keni standarde dhe strategji tjetër. Dhe pretendoni nga gjithë të tjerë të që këto kodet e çuditshme që askush s'pe kupton as ne, si publik në këtë rast, qa kodesh? Ti kuptojmë nga hi që duhet në i artikuloni o do të thot. Po ka më pasën se ka që qartë të nëse ty dikush që ta do zemra të preket, do ndërhysh në çdo rast, si që ke ndërhyr, një sekund, si që ke ndërhyr dhe kur ke debatuar me Graciano, dhe ja përmend Graciano se kësa debaton sërish, dhe i thua që unë të mbrojta, kur të tha shoku im, sepse unë këtë standart kam. Tani dalin të Heidi, Heidi i thua një rast tjetër sheri ka karakterin e vetë. Si shto të meritoni për Ilisën, që e co ti e mbyllim të bisedën se me ndonë që ajo është minë me sa atë mund i shpërthej. Tani këto gocat që janë lojtare, kanë karakter të fort, janë edhe të afërta me ju në këtë energjin tuaj. E qa problemi ka se mund t'i mbroni, apo ndjeni se i mbroni? E qa problemi ka se ato grinden në njëra tjetrën? Apo zgriden në shokën tuaj, një sekundë, shiko, në këtë lojën tuaj në Big Brother, në ka një gjë që do donim shumë të ashinim si të vërtet, është fakti që të gjithë në raportet tona dhe jashtë, me partnerët që kemi gjëndemi gjithë monë në situata, qoftë me familjarët, qoftë me mishtë, që të kemi shërët e debate. Po kjo nuk do të thotë që nuk mbaj manë. Se këtëtova unë. Shtu që, edhe në rastin e parë, dhe në rastin e dytë, absolutisht që mendoj që ju të dy deshët zdeshët, afrimitetit që keni me njëri tjetëri, e përfshit në debatin me Rozën, dhe Roza që ka atë konfliktin me ty, nuk të shqit. Po nuk mund të kërkoni logari Rozën. Kjo më krasonë më Big Brother Big Dushi. Romeo, ato po flisin një sekundë, ato po diskutonin, ishim 5 gra, po diskutonin për tualetet, edhe se si të pastrojnë shpip, Heidi t'i tha Roza puqi-puqi, ti i the qëfar tha, dhe Heidi të tha ty, nuk të tha, po lërë o shpirë të s'ka problem, lërë. Të tha, i hapra Roza, më thët puqi-puqi. Si, po i hapra kash ishë përfshirja, se kur nga të smonë më i qunë lokal, kash një afton, do ishe ndashu i ti, të tha puqi-puqi. Neve ishë nduke qeshur, unë nuk japë ajtë shumë rëndësia. Nëse ju me ndoni se unë shkoj, nëse ju me ndoni se unë shkoj në dhomë të gjumit për të zërë me Rozën, kjo është absurd e kompletë. Jo, këtë se thamë, Romeo. Heidi, digjo, Romeo, këtë nuk e thamë. Heidi me Rozën kapesh me Rozën, se për shikon Heidi në zhjetë me të tjerë nuk kapesh fare. Heidi, jisë e si unë shumë për të digjojnë. Jo një komend për Heidi. Unë me vërtet që nuk dua absolutisht ta përfshi Heidi, aq në dorën tënde të pengosh banorët e tjerë që përfshihen në debate me ty. Banorët e tjerë, e ke në dorë ti të pengosh? Se duhet pengosh Romeon? Nuk e ka penguar. Nuk e ka penguar. Po që tua nuk duhet ta përfshi? Jo, dhe me thënë, nëse ka dalë, dhe me thënë që ti po me thënë që unë e përfshia duke, në atë moment, unë me vërtej nuk i dhash atë rëndësi, kjo është brenda me e, mund ka dalë kej. Po ti nuk i e për rëndësi, po bëndyori gjusë debat, bashkë me Romeo. Po që debat isha ima, e syna debat. Si më mendoj në shkoj dhëmë gjumit, të mbroj, Heidi nga Roza, Heidi Sekjo, ka është personajë kej që firma dhe i zonë. Jemi duke ponur të gjithë, mbi të gjithë. Që mund të dhjo
Roza. Nuk e argument, kalon direkt në ofendim dhe ke vërtetuar të me Graciano. Mbretëresa e Rësirës, lere arbitrin. Roza. Më dëgjo se do. Roza, një moment. Më dëgjo se do kënaqesh nga mendimi im. Ndoshta ngelesh e lumtur. Unë mendoj që është shumë herë më e thjeshtë, domethënë se u kompliku pak nga ori, u zgjat pak. Unë mendoj që është shumë herë më e thjeshtë. Unë kam vënë re që Romeo nuk është duke bërë një lojë me strategji shumë thellë. Do të thënë, kam parë që gjithmonë do të përfitojë nga situata kur dy njerëz diskutojnë me njëri tjetrin apo kanë një problem dhe gjithmonë bëhet palë me një. Në këtë rast u bë palë me Heidin, se normalisht edhe i takon bëhet palë me Heidin. Dhe ajo që duhet të re është se një pikë e dobët është se kam parë që jo vetëm Rozën, po si Rozën, pak edhe Gracianon, se shpërdor ca fjalë që asë nuk i kuptoj, babo, iko... I duke të vetja përbani. Do me thëmë, qa do me thëmë, pasaj... Kam parë dhe... Masën gjitë dhe me të shumë. Kam parë dhe një tjetër... Një lojë që u fishkëllime. Pse më rëzutri nuk shkonë të falë? Pse nuk shkonë? Pse nuk shkon të diskutosh me Rozën, debatosh me Rozën, të argumentoni? Unë e kuptoj. Ndoshta nuk merr. Unë e kuptoj. Ndoshta do të flas me ty. E kuptoj, ndoshta nuk e keni qejf njëri tjetrin. Po pse duhet ta shpërfillë vetë? A be ikane se ty s'do njëri. Pse realisht domethën, unë të dëgjoj kur thua, "Ok, Rozën nuk e do njëri." Po të lutem si publik, a mund të dëgjoj pse nuk e do njëri sipas mendimit? Sepse është ky njeriu që është këtu tani. Si? Sepse të shtyn gjithkohës që ti të përqiesh në sera një sekund. Si që të gjithkohë se jeti duke të regu vetë e shtudja. Unë po të respektoj e ndëruar. Më lirë të flas, e ndëruar. S'kam nevoj për respektin të aktrimit. Qala? U shtyp butoni aktrimit. Po se ndërprit me timin më me. E këthash me zëtë ullë. Qiko, e kanë gjithë shefi në shu që tanë që këmisore. Pa, pa, për ty. Ka të tijë e mishë. Pa, edhe tijë, ti të mi shje. Qiko, ti që është puna Romeo, unë jam i tajë vetë me këtu. Në regullë jam e vetë me që nuk jam bindu të tydja. Po, ju më ka që gjerim për me kaqë. A është në rota sile, shu si sile. Pse mos si sile mu, se që ku Jam okej, a mund të përgjigjem, Arbër, a fjetë mua. Unë po të gjoj. A fjetë mua. Ju lutem të digjojnë pak me Raza, Romeo. Po të lejnë. Po të digjojnë, po të digjojnë. Po, që të flasë, me duka të regojmë që jemi qytetarë. Nësë bëjë e një këta një kohë. Rozën, unë me Rozën jam kapur sepse është njeri që provokonë. Është njëri që do vetëm sere, dhe unë shumë mirë mo, zotit apo të marë mo, shumë mirë mo. Është njëri që provokon, do vetëm sere, do t'in zjeri njërësit keq, dhe unë e kam ignoruar totalisht. Dhe Roza, pas do prajni, të kap në cep dhe të thot, dija, mund t'a diskutojnë pak atë gjënë që folëm atje? Si që mund t'a pëj prap t'a një? Dhe mua më duke njëri falso, dhe unë nuk e kam fare në reze. Është njëri falso, dhe te ka falso. Roza, po me e vendime, po ti që duke shkica, edhe dhe u pranaj të mërë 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 të mërë. Që se i njëron dhe se ke në reze, si përfundon? Ta themun të përshpjegoja. Unë ju në thonë të gjumi dhe shikoj Heidin. E për që afoj shu dhe i them retresa ime. Edhe po qeshja, ola. Po qeshja se nuk shkoj me tendenzu të kapi me rozën. Qa po thoni, ola? Po pra, në momentin e debati tonë, në momentin e debati, tjesh ti që fut spica që du puqi puqi. Kjo ishte klipin e pam të gjithë, e pam disa herë, e pam kur ndodhi, e pam sot prap, e pam ne, ka pa gjithë Shqipëria. Qa doli aty? E pam të gjithë, atë që patë dhe ju. Atere, do doja të... Shkojme me tendencë unë për Rozën.
Po nuk ta tha njëri këtë, mor. Po çfarë po thoni se s'po ju marr vesh më? Që përfundut në prime me njerëz që s'konsideroni sipas jush. Si? Përfunduam në prime me njerëz që s'konsideroni. Po jo, më Po, më me këta jemi këtu, ja po i dëgjojmë. Ori, më falë, e gjithë çështja është, e gjithë çështja është që Romeo, ti Romeo, e ke gjithë natin me mua, vetëm se kam folur dhe kam provokuar fillim. Dhe më ke thënë, më ke thënë e keqe, më ke thënë non grata dhe prap vetë ke folur. Ti që thu non grata, mbaj e fjallën tënde, ka të herën ke folur në vazhdim, o nuk kam folur fare. Mbaj qëndrimin tënë, atë, mbaj e fjallën nëse kom... Te kam përqafuar kur jem rallës, njerëzore dhe armiku, edhe armiku si? Përqafohet në moment të paqe, në moment të lodhje. Po kur të ka folë tjetër? Në rregull. Kur të ka folë tjetër? 4 herë do t'i kam numëruar të gjitha, do t'i them as prime se do të gjikon këtu, më thon fole këtu aty dhe aty. Jo, jo, se ke për të thënë se mos e bëm këtë prime, do të bëm këtë. Romeo, ti bën politika me tua, i thu gjitha gota. Je njeriu më i vërtet këtu. Dhe vetëm un që nuk t'jam bindur me këtë kundër dhe non grata ma ke thon se s'do të ngacmoj prapë. Pse nuk do të ngacmoj prapë? Sepse nuk jemi në gjendje. Nuk jemi në gjendje. Nuk do ta merrte. Vesh njerëz që nuk e sjetson që është pa preferuar anxhive. Kjo është Roza Lati. Këto për këtë gjë do të flasë se cili për vetes, sepse prati e lidh me atë. E kuptuam, e kuptuam. Atëherë do doja të dëgjoja pak me qenë se do të rall në këtë show mendimin e Albit që është aty në mes të dyve. Fjalën e dëgjoj. Vajdi, për ku jemë për? Ta marë për, për të marë për. I ta marë malë për. Për ku jemë për, që bëndë për që keni rajnë gjumë, për në të ashtimë për. Albi, shumë i të zeqëm, është një soj si ju të dyrë, edhe aty brënda, di gjonë tërko, tërko. Mos ja thuaj, mos ja thej njerën, duke se ka marrë seriozisht. E ka marrë, aji është... Të vinë në studio. Është opinionisti tre, se nuk ka mundësi. E vetë e fjala e fundit që ka dëgjuar nga Albi ka qenë kur tha që po qeshin dhe fokat na las. Albi, besoj ke kuptuar deri në ditën 24 që ky Big Brother kështu është me të qeshur, me të ngjeshur. Me të ngjeshur, kështu që se e thot edhe Juli, Mirë, me gjëra fjala po Juli ku. Po presim. Atëherë Albi, për të mos u të hequr në këtë debatin mes Rozës dhe Romeos, një batut si e shikon ti si njëri që je gjendur aty brenda dhe e mbylli me ty. Okej. Atëherë për mua kemi një Romeo që është i vetvendosur në shtëpi, i pozicionuar si një babaxhan dhe kam përshtypjen që preferon dhe lëvizën vetvendosja. I ka hapur krahët te të gjitha vajzat dhe jo te të gjithë. Te të gjitha vajzat. Kjo është një taktikë Romeo si hapja krahët e tij se më të gjitha vajzat e ka kështu si një lloj taktike për të mbrojtur me këto dhe un kam kuptuar një gjë. Tash ti. Ky i përdor këto vajza sepse nuk mendoj që e ka forcën për të përballur vetë. Dhe më su pozicion në fare se kuptoj që ta shqip dhe shpërtheshe në mua dhe babo. Unë mendoj... Ri qëtë të kom? Jo, i qëtë jam, i qëtë. Ky është mendimi jo, të vërë. Ky i përdor vajzat, sepse është pa... I e pa këllqe, vla. Po. I e pa këllqe. Qikoj, oke. Ky është mendimi... Ti e pa këllqe, unë e them që e pa këllqe, sepse të kam parë që... Ta shi të shprej mendimin ti me të obobo me të klithmat, po. Oke, kjo është... Do të amarosh deri në fund? Do të amarosh deri në fund, se kam parë jam po thuje se në gjysëm. Se që kënë që këtë vështirë të aqësh deri në fund? Jo, jo, po... Do surprizohesh. Oke, dhe kaq kisha? Jo, jo, po më lërë të amarosh, zi s'kam kaq. Ti e bën luftë me vajzë e nuk e bën dhe vetën këtu. Ti e njëri që fyen,
Ti je njëri që gestikulon të tjerët, dhe bate sipër. Ti gestikulon të tjerët, duke gestikuluar dhe Gjinin, duke provokuar, kjo ka qenë dhe Graciano. Po. Ti je njëri që çfazohesh kur flet, ti më shifesh. Se si fshehur komplet. Po, po, i fshehur jam, i fshehur. Se si fshehur komplet, nuk duhet ta le të mbaroj. Okej, e mbarova Albi, se nuk kam shumë kohë. Them që nuk e mbarova deri në fund. Po, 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 kërkojmë fjalë që t'i gjej. Okej. Jo, nuk kërkoj fare fjalë që t'i gjej, po. Unë me Albi nuk mendoj se kam qëndruar, kemi qëndruar afër, edhe kemi bërë biseda, kemi qeshur dhe nuk e di as si mund të qeshesh ti me një njerëz që e mendon kështu të tillë. Bravo, Albinako, ke fol fiks. Si mund të qeshesh ti me një njerëz? Sepse qesh. Si mund të qeshesh me një njerëz? Si mund sepse qesh afër me një njerëz që ti mendon kështu? Qesh mirë ai që qesh i fundit. Po leri këto fjalë urdhra tani. Si mund të qeshesh me një njerëz dhe të konfidohesh me një njerëz që ti mendon kështu? Çfarë konfidohem? Po si që konfidohesh? Mua Albinako në momentin që unë kanë dali preferuar unë, Juli dhe Ilnisa më ka kap të këmba dhe më ka thënë më betë qefi, por vetë për ty ama. Po. Dhe ti je njeri jo falso, Plako. Po ti je njeri jo, nuk je na qëndit na i gjutë reke pritë, është a i kamuflazhi e kemi diskutuar dhe me Elisin që unë prisja dita ditës dhe ty nuk të kuptoja ku do të dali kjo Albi dhe ti dole, Plako. Qa dole unë? Qa dole unë? Falenderit Albinako. Qa dole unë? Qa dole unë? Ta shi vazhdo mbro me vajzat. A mund dhe kam për goca në shpire u kam për Graciano në kjo legion në legion në kishë një mendim kundër dhe kjo kushurira dhe kjo kushurira pse? I ke po gjitha kushurira dhe kushurira tregodhe këtë babaxhallokun ton këtu dhe në momentin e parë që jap jo një sekond po më flasë kur e kishe këtë mendim në momentin e parë që unë jap një mendim ndryshe ti bën më të indignuarin këtu ti je pozicionuar këtu sikur ti je faktori këtu i shtëpisë patjetër. Një moment, që mund t'jap një mendim ndryshe, ti krijon një ndjenjë më thellë, a thua ta kam thënë çfarë thash dje? Je me atë sniper i Nabi. Ke vesur atë kamuflazhin. Tash i vazhdo për mua. Hajde bash. Dëgjoj çikoj. Jo, nuk të them, dëgjoj çikoj. Okay. Nuk të shkon ky roli. Një mendim nga Arbri dhe e mbyllim Arbri. Nuk të shkon ky roli. Mirë se erdhe në Big Brother Aldi. Po ju lë të diskutoni me njëri tjetrin, gjithashtu Graciano dhe kush ngriti dorën tjetër për të folur, jeni të lirë mbas lidhjes të çoni në këmbë si ta acaruar pse nuk ju dha fjala. Kthehem ke ju pas pak. Do doja të falenderoja Vodafone, rrjetin numër 1 në Shqipëri, kudo dhe gjithmonë me ne për mbështetjen madhështore që jep këtij programin. Dhe natyrisht do doja t'i lutesha Zotit për durim. Jeni pas pak. Dhe për t'ju sheshuar me ca dhurata të bukura, se Big Brother kështu e ka, nxev gjakra dhe pastaj ju lan me dhurata. Do doja t'vinit me mua në dhomën e surprizave. Kamuflatori më i madh. Edhe me mbrojtje më të madhe. Atëre yje. Kolz, edhe këtë herë kam menduar për të gjithë ju, duke ju sjell dhurata nga koleksioni më i ri. Të gjithë në momentet caktuara kemi nevojë për pak fat dhe ky koleksion i ri është frymzuar nga fati. Just My Luck quhet. Dhe është fantastik. Gjeni emrin tuaj, edhe hapini na tregoni pak si ju duken. Hapini, hapini Fation, të shohim njëherë çfarë ngjyra shkeni. I hapni, i hapni. Ai, Riola!
gëzoni, ti gëzoni, për gjithë ju që na ndiqni koleksionin e limituar të Kohl's, mund ta gjeni në të gjithë dyqanet zyrtare të Kohl's në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe në website-in e tyre ku mund të porositej nga e gjithë bota. Kështu që porosisni tani, edhe ndjehuni rehat dhe me fat. Ndërkohë, po i lëm pak banorët të shijojnë dhuratat e tyre. Dhe ne rikthehemi pas një shkëputje të shkurtër publicitare. Domethënë, ai të shkurtër po. Shumë mesorën që kuptohem me sy, edhe na rrihet me njëri tjetrin, kena humor me njëri tjetrin, po më jep forcë shumë me net këtu. Është shumë djalë i mirë. Ja nuk e di, nuk kam fjalë për atë fare zero. Të shoh. Që. Qith kohës. Qith kënd. E ka pas vëmendje për ditës parë faktikisht. O, nësë ka mami në gjithinje. Mami Valbona. Mërme. Ja është kam lë një situatë e cila mund të rikryohi sërish nëse unë nga këtu dilja sino. Unë këtë e kam edhur poshtë momentin që kam parë kush është këtë njeri u këtu brënda dhe po ja vetës një shansë me të. Unë e thjeshtë të ndjej dhe mënyra që shërim, sa shumë rrim, për që a fa në pudhë, ka të që silët. Hajde për një një të të bëhet, që na të për më të largë, po për shtatë kom qefti. Për qëfarë? Që je vetë vetë, që je avashme, më të shumë sa në lezonë, më për shtatë është mu muzikë, e një e botën për jetë, jo? Ishte prej për shumë nga gjithë prajmi tje. Nuk jam mirë. No, nuk ikë, nuk ikë, hapisit nuk ikë, nuk ikë, nuk ikë më ndërë. Së përdojnë përshë. Mos. Jo, jo vetë në të shofërë, në të fshijë, ke e mirë. E shumë mirë. Qire është të kërë. Në ke mua këtu ke meritonë. Nuk e di, nuk kam ndjerë ndë njëherë në jetën time që kam dash të pudh një njëri më shumë se sa tje dhe më shumë herë se sa tje. Sori të raj, nulla pjo se nësora no. Po më me ka lanë dhe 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 dhe. Androj me vlejtë. Po, zoti ma, do dhe një shmangur mbi nëndë herë që mos të pudh. Not here. Pse erdha? Ti pse vjen? Se du. Sa po? Ty. Si? Du ty. Sa bukur, sa bukur! Na të se s'kina bukur, gjë. Dashuria, le të triumfoj! Po, që në bërë, qëtu më në gjë. Sa më bukur. Atere, Sara ka hyrë në shtëpinë e vllajt të madh që në nisje, ndërkohë Bardhi hyri pak më vonë. Më thuaj të vërtetën, Bardhi, ti e kishe parë Sarën para se të hyje në shtëpi apo jo? Po, e poshtë në Instagramat, 2 orë para se më futë. Po kjo, ha. E poshtë ato emra në TikTok edhe e këqyra. Okej, edhe... Ma shumë se këmë njusë nëjse. Okej, dhe pastaj kur hytë aty brënda, kryuat një histori shumë interesante. Milano! Po direk, kjo filloj me sa ju diska dhe ngellëm. E kuptoni, do me thënë, kimia, filluam, takoni banorët. E, a e di historin time me Bardhin?
Jo, tha Gazi. Shiko, unë me Bardhin jemi njohur në aeroport, si jemi njohur, pastaj erdhën këtu. Ço thua, tha, unë do bëj një këngë tha për këtë histori. Roze, tha, duhet me bëni këngë dedikim. Pas keni pasur super histori, tha, rastësia, e po shikoni, tha, duhet të njiheshit, prandaj jeni këtu. Po jo, po kjo është gjë shumë e bukur, se ndonjëherë të ndodh që të ndodhesh brenda një ambienti, edhe është kështu si goditje rufeje, ëh? Ma shumë se rufeje, le diem, po qa flet. Amo, ha. Kjo dhoma e rëfimit nuk ka qenë kur mend zeci kaq. Jo, jo, dhoma e rëfimit është e kuqe si dashuria. Heidi. Çe, po te i djene, shpjegon të gjithën. Unë jam shumë i lumtur që juve po e jetoni këtë eksperiencë edhe nuk e di, dukeni shumë bukur bashk edhe do me thënë, sa herë që jeni ashtu duke folur oqe-oqe me njëri tjetrin, na merë mali dhe ne për partneren, për ku di unë, për gruan, për të dashu, për dashnoren do thoshte Meri. Për Meri do e thoshte këtë. Dhe do thoshte s'ka gjithë keqe pas ta. Mirë po, një gjë, dhe natyrisht nuk do donim kursesi të sforconim asnjë gjë, po një gjë që na ka ngrënë xhan gjithë këto ditë, ka qenë fakti që nuk keni lënë vend pa i puth njëri tjetrit dhe nuk jeni puthur akoma. Dhe unë si njeri komplet i paduruar që jam, por dhe si njeri që zgjohem shumë herët në mëngjes dhe nuk mund të rrit dot deri në orët e vona fare, që të mos ta hum këtë puthjen nëse ma jepni vetëm mua dhe pastaj për publikun bëni çfarë të doni, do ishte një, si me thënë, një dhuratë, një, a? Letion, ne kemi bërë një... Lemo! Ua, po pse ma bëni kështu, pse ma bëni kështu? O, bërë, si e. Iha. Një sekundë. Pas kam e një dikush për mu. Një sekundë. Digjo. Duat të digjoj dhe Letion. Sara dhe Bardi, juve e dini, e ndjeni juve momentin, por duke qënë se ti kishe 9 herë edhe me zi e durove, dhe Bardi natyrisht e pret të momentin, me ndova se mos. Pasta juve e dini vetë kur të doni juve, ne këtu jemi, do ju presim gjatë. Ta është për vetën time. O, ta dini qasikleti është këtu. Semi, qasikleti është aty. Jo, qasikleti është tani këtu në këto momente, dhe me thënë, me gjitha të mendoj që ata që po na mbështesin aty në studio, mbështesin gjën reale që ne po përpiqemi të kemi dhe përcjellim, kështu që mendoj që do ta vlerësojnë shumë më tepër kur të jetë reale dhe në momentin që do ndodhi dhe ne të jemi rehat. Gjatë. Shkurt. Bëbë, që da pas? Dakord. Ju e dini vetë. Okej, po dridhemi. Ne të paktën e dim që ju do putheni një ditë, vetëm këtë presin. Mhm. O zot! Merdi! Më pëlqen shumë Bardi. I ke bërë djemë të Kuvanovës të ndijen krenarë, sepse ata din të vjedhin puthen. Jo, ja kam vjedhin që... Bravo! Uroj vërtet të jetë pukja e parë nga shumë të tjera dhe uroj vërtet që të kaloni mirë me njëri tjetrin. Faleminderit Ledion se ma ka nxirë jetën. Kur ai ka nxirë jetën edhe nga jashtë, imagjino ty. Një gjë që duam të themi. E vlerësoj. E vlerësoj shumë edhe më ka pëlqyer kjo që
nuk ka kësyr direkt me shku aty, se di që ka një familie mrapa që eshe, edhe ka njerë që e për cilin, kështu që jam shumë i knoqen me Thorën, me qa dhe që ka bude i qëtash. Po shiko, ju nuk për bëni, se kjo është për të theksuar, ju nuk për bëni asgjë të gabuar, do me thënë jeni të dy të rritur, jeni të dy single, apo jo, që do të thot, nëse e pëlqeni njëri tjetrin, ku është e keqja këtu, se këtë duha të kuptoj. Absolutisht, Ledion, edhe doja të thoja diçka, që ne nuk e kemi ndarë drejt për drejt me publikun, të dy ne kemi pasur momente shumë delikate këtu brënda, ku kemi kërkuar edhe daljen, dhe nuk e kemi ditur që arsyeja pse tjetri kanë ndejtur, ka qënë personi tjetër dhe a kemi thënë njëri tjetrit më vonë. Dhe më shumë se sa dobësia e njëri tjetrit këtu, të tjere të përpishen të ne e përdorin, ne jemi forca e njëri tjetrit dhe do përpishemi që të shkojmë sa më larkë. Bravo! Fjallë shumë të bukura, uroj vërtet që t'ju shohim të lumtur si që pam në këto qaste, dhe po ju lë të ktheheni në shtëpi. Ma prishi lojën. Po ju lë të ktheheni në shtëpi. O, zonë. Bravo! Hajde bardhë! Hajde bardhë! Hajde bardhë! Prita më lini të atakojmë. Hajde, mori më shkullet. Prons, lini. Allah. Ore, që është atë puf. Ore, po dritve më për zotin, po dritve. Gozi ka me bokongën. Okej, ma hapë lidhen me shtëpin. Dhe pas këti momenti shumë të bukur. Më falë, popse po takojemi se kur u martova më rëburë. Ha, pra Sara, ha. Mua më vjen shumë keqë për Merin dhe Gracianon që u përpoqën djetë ju ta kapnin këtë momentin të parin dhe e humbën, po s'ka problem. Shumë doja, s'ka problem. Na i bovët ju momentin, Do me thënë, a i cepi aty është bërë historik, ka kalu 4 herë dhe risha i shifra këshu, si skullë që ku përdojtë. Po ngjyra e kuqe pra, ngjyra e kuqe. Kemi prishur një premtim se i kishëm për vesës që vesëta dhe festi. Në basë këti momenti shumë të bukur edhe shumë romantik që realisht falenderojmë shumë Sarën dhe Bardhin që ndanë me ne, do të shkojmë në një tjetër moment i cili do tjetë shumë i bukur. Udi i poplejt. Por do të ketë edhe anën tjetër të monedës, si që në njëherë gjërat e kanë në Big Brother. Unë do doja që Lediona dhe Ilnisa të ngrije në këmë tek Ledi, aty ku që ndrojnë për nominimet. Qërë pëndodhë Ledion se... Jo, asgjë e keqe. Vllai i madh, Lediona dhe Ilnisa, ka vendosur edhe për shkak të mallit të madh që juve keni për vajzat, t'ju japë mundësin që të flisni në telefon me vajzat. Por... Fatkejsisht, nuk kemi mundësi për dy telefonata. Kemi mundësi për të bërë vetëm një telefonat. Dhe... Juve, si dy mama single dhe po ashtu që i kanë fëmijët më të vegjel, duhet që shtëpia, banorët e asaj shtëpie, të vendosin se kush do të marrë telefonatën.
kështu ka vendosur vllai i madh. Në këto momente dua që të ngrini duart kush është që telefonatën ta bëj Lediona. Po se pyetje kjo tani kush e kac? Kush do që telefonatën ta bëj Lediona? Dorën lart e ka vetëm Sara. Kush do që telefonatën ta bëj Elnisa? Okej, shoh që për Elnisën ka më shumë duar. Jo, jo, për Ledion, unë jam për Ledionën. Edhe unë. Atëherë, edhe një herë, që t'ja usqaroj të gjithëve. Të gjithë banorët duhet të marrin pjesë në votim. E di që është e vështirë. E di që është e vështirë, por kjo është detyra që vllai i madh ju lë. E di që është e vështirë. Atëherë, edhe një herë, të gjithë duhet të votoni. Në këto momente të ngrenë duart ata që duan që telefonatën ta bëj Lediona. Ndërkohë regjia mban shënim se kush janë. Okej. Dhe kush do që telefonatën ta bëj Elnisa? Ledion, të them diçka? Atëherë, me shumicë votash, shtëpia ka vendosur që Ledion. Duhet të jetë Lediona ajo që duhet të flasi me vajzën e saj. Ledion, po Lediona, të dëgjoj. Un kam fol pak me Elnisën për sa i përket marrëdhënies që kemi me vajzat dhe meqense e kam më të vogël dhe meqense unë e kam diçka të vajzës, duaj që ta bëj telefonatën Elnisës. Atëherë duhet të marr një konfirmim nga vllai i madh nëse mund ta bëjmë këtë ndrim apo jo, duke qenë se vendimi ishte i banorëve. Okej. Okay. Vllai i madh më thotë që është një veprim shumë dinjitoz dhe i lavdërueshëm ai Ledionës. Atëherë Elnisa, qëndro aty, do dëgjosh zërin e Anajsit njësoj siç dëgjon zërin tim, okay? Ju lutem, duhet të mbani pak qetësi që të dëgjohet zëri mirë. Elnisa, mund të ulesh nëse do, nuk ka problem. Mos e ka zënë gjumi. Jo, jo. Sa jo fle herët. Po bje Zilja, shh. Ma? Oh, nice. Ma? O, shpirt. Më ka marrë shumë malli. Vdicja për ty. Të lutëm më qaj. Vdicja për ty. Më qaj të lutëm. A më shë? Më ka marrë shumë malli. Më shë? Po, të shof. O, shpirti. Si e? Unë jam mirë dhe ne prapë të jemi bashkë. O, anaj, të duha shumë. E dhe unë. A ndjehesh mirë që mami është këtu? Nuk e marë shumë malë. O, zemra ime, të lutem mos qa. Më mungon të flitë të zgjohe me ty. E di, edhe mua. Në shkollë jam shumë mirë dhe po mësoj dhe një pjesë të rinë në piano. Faleminderit që po e bën këtë gjë. Të shohim të gjithë. O, shpirt. Jam e lumtur që po shoh mamin tim kaq të fortë dhe me zi pres. O, zemër. Që të bësh më të mirën tënde. O, shpirt. Mamin që shkruan, mamin gazetare, mamin artiste, mamin që unë kam. O jetë. Të duar shumë. Sa që në ke rritur, Anajs, për ka ishtë ditë? E di, jam rritur. O jetë, a ime më mungon. E dhe mua shumë. Po ti do e dalësh. E diti. Okej, okay. Të mami. Dua shumë. Të dua. Edhe unë dua.
Faleminderit shumë. Nuk do ta harroj këtë. Shumë faleminderit. Po. Lisa. Ndërkohë, Lediona përfitoi nga rasti të them që Miki është shumë mirë. Ka qenë pak me grip, sepse është sezon gripra është këtu jashtë, asnjë gjë me rëndësi, të gjithë jemi me grip të periudhë. Edhe të bën shumë, por shumë puthje. Thotë ai vendi që e di ti. Nuk e di tani. E Balli, okay. Uroj që i nisat të ke dhënë forcë kjo telefonat. Vllajt madh mbi gjitha, por edhe Ledionës gjithashtu dhe nuk di se ç'të them. Jam e mbushur plot. Anaj se ka trashëguar këtë? Me sa duket. Por ka diçka, ne kemi rritur si të thuash njëra tjetrën, të dyja gjithkohën dhe është realisht që mos prekemi dhe njërë nga e para. Ajo më ka rritur mua unë atë, po duket sikur me këtë hyrjen time, gjithçka po ndryshon për mirë dhe jam kaq e lumtur që kam marrë vendimin e dur dhe jam këtu. Okej. Tani me qënë se juve të tjerët nuk ishit asgjë, e janë i prapë me mua të dhoma e surprizave se kemi dhurata prapë. Hajde dritë. Faktën të majmë dhurata. Bufalo! Yje, Bufalo, me rastin e 25 vjetorit, ka menduar të duroj për ju një pjesë të koleksionit të ri, që këtë vitë do t'jetë vërtet i jashtë zakonshëm. Dhe jam i bindur që ato që ju kanë dhuruar juve do t'jenë sold out brenda një kohë shumë të shkurtër. Ti gëzoni, ti gëzoni. Super buka. Katrit e pesa roza kanë marrë numrat e sakt pa merak. Do të shkojmë në shtëpi tani, sepse do të flasim sërish me banorët për diçka që ka ndodhur gjatë këtyre ditëve. Hej, ju, jam sërish me ju dhe dua të flas pak tani për vendimin për të zgjedhur liderin e ri të shtëpisë që është Vesa. Ka pasur shumë diskutime që kanë ndjekur këtë zgjedhje të banorëve, e shohim bashkë në klip. Ka ardhur momenti të zgjidhni liderin e ri. Lideri do të ketë një avantazh të rëndësishëm në mbrëmjen e së martës. Vesa. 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 Mënyra se si e ju zgjodh, u zgjodh komplet në formë manipuluese. Mblidhet grupi që e ka mirë me Vesën. Mendoj që Ilvisa në këtë rast ka një lloj të drejtë, që kjo fushata për liderin e ri është para përgatitur. Si ka bën politika? Po edhe sikur nuk do ta zgjidhja ndonjëherë. Po mirë Vesa ti. Grupi i gazit. Vesa në grupin e gazit. Shumë shpejt asaj do i bëhet një kaset të shumë, që përsëritet dhe përsëritet dhe përsëritet. Nëse del një ose dy, avantazhi që i ke, e del kush është. Po nominim o eliminim. Është kjo friksu avantajet. Edhe prandaj hapis muave, sepse zgjedhja e liderit detyrimisht, është më tepër grupi që bëri çmos që ishte, ndikon automatikisht në nominim në pjesën tjetër të mbetur, që jemi ne të papëlqyerit e grupit që zgjodhi Vesën. Po të bësh një llogarit thjesht, dalim ne që shkojmë mirë me njëri tjetrin atje në fund të deri votim. Unë s'kam lobu. Pik, çka kujton ti? Vun Vesën se ishte Vesa personi me nda detyrat e shtëpisë. Ilisa ka filluar më duk me paranoj.
nuk e respektoj veshën si lider Tea. Nëse Ilnisa nuk i bindet liderës, nesër e bëjum. Nuk ka një rregullore që na pengon neve me bisedë me njëri tjetrin për liderin. Po ju flisni me kaq punja egla. Po më çakunja është se ti po bën rolin e protagonistes, duke thënë pse zgjodhët veshën, sepse unë kështu. Kush je ti? Ne kam marrë personale që gjasma që ka vënë Vesa lider për t'i bë dëm Ilnisës. Ilnisa nuk i pas ka punë të mirë me Vesën. Gjykim brillant. Ju që e mali veten zgjut. Si ka mundësi që hedhin këta hi syve? Pse u zgjot Vesa, e ditë? Dëgjoj, ja kam premtu një dy veta do të bëjnë lider edhe kaq. Është bërë ky polarizimi i lufta midis tyre femrave. Janë bërë grup kundër Ilnisës dhe kanë para përgatitur super mega loje pisët e neveritshme. Zemra ata lobojnë, ja lejo vllai madh të lobojnë. Po gjithë këti lobimi kështu. Si? Gazi. A nisë se diskutime nisi Ariola këtë bëjmë një gos, bëjmë një çun, pastaj bëjmë Vesën. Domethënë nisi kështu krejt rastësisht, ose të paktën u duk sikur nisi rastësisht. Sigurisht e ka thënë Gazi Kastile se ka debat me Ilnisën edhe do ta ketë Kastile Vesën aty sepse e di që nuk është okay me Ilnisën. Edhe dyshimet e mia për këtë i kam. Po sepse unë du t'i kem shoktë mi loj deri kur të vi një moment tjetër. Sepse meriton po, që dua ta, dua, po. Nuk është e sforcuar se e do ti. Unë jam njëri që nuk bëj pjesë ligje. Unë në këtë loj jam vetëm, nuk bëm kur pjesa kompromiseve, të shkon flet, po pik linje kjo që po bën. Nga shpia s'na nxjerr dot, pa bukë dhe mund na lësh. Po, nga shpia s'na nxjerr dot. Çka këtu do jemi? Detyra nga Vesa un nuk marr. Pa logjik fare tu mund manipulim. Kët shpia ka respekt për. Un 0-0. Ilnisa tha vetë, un duhet që të jetë një mashkull dhe në fund pastaj votoj Ledionin. Ilnisa ka qenë në ditët e saj që nuk ka qenë aktive, se ka rënë pak. Kto se kanë marrë shumë me vull në fillim, e tani po filloi bos bresin për shkasin. Edhe çfarë të kapen, po kapen me liderin që u zgjodh Vesa. Soke, soke, briga soke, e ti mirë dikush me ndonë briga soke, kaj, që të dridhen kontë, mua, para me, oh, shële, buh, nështë është ju friksu se ka me bodi qka kondrejt asaj, kështë që është e kuptushme. A mërë ma hapa të dirën me dorën tënde, të dalë njerë me do kokër dhe, jo mi si ma hapë, ma hapë si më vijqa të ma hapë të dirën. Shpia do tjetë flakë, këtë javë kene qa me papë. Po Vesa. Njërë për du mi falenderu krejt banorë që më kanë votu me vetë dëshirë për lidere. Nuk ka qenë asë një moment lobim nga ana ime. Nuk ka qenë në asë një moment lobim nga ana ime. Biles kam thonë se cili nga banorët duhet të aprovoj liderin në këtë shtëpi. Me ditë ku është edhe vetë. Kështu që e dashurin Nisa, e dashuri Nisa që po tutem para teje, vazhdoj diskursin atje ku Elen Guzhin. Unë po tutem para teje në momentin që mëra mu si lidera vantajë. Kaj shumë po tutem, s'ka lidhje fare avantajë, sepse avantajë erdi nga vlajmat. Dhe avantajë dhe dizavantajë shumë ne respektojmë të gjithë. Dhe s'ke pse përdojmë avantajën e vlajt madhë në këtë rrasë. S'ke pse, nuk ke. Ti vetë ke bërë shtu. Full, në vo flakën, shpijës full, atë shka ke për tënë si zonë dhe trebojnë. Unë si zonjë që akon të kërë konë të një dere, edhe pëse këmë posë dhe pandë me ty, jëmë shku si zonjë i këmë lo e në gjëmë ditën, 24 orë. Okej? E në moment që më dhe është tyre, që si zonjë që i lë, nuk jetu krytë të tyre më tonë në kuzhinë, që a njërë zila ku jetu ka zuti këto? Që a njërë zila ku jetu ka zuti këto? Je antifeministe. Çlidhje ka kjo me çlidhje ka kjo lider. Çlidhje ka kjo me situatën dhe çlidhje ka kjo me mua që ti je duke thënë antifeministe. Se s'të dua ty jam antifeministe. Se s'të dua ty. Se ke 4 ditë që rrotullisesh dhe rrokullisesh si ajguri që bie nga mali për të përfunduar në definicionin final dhe bura shumë mirë që ngrita shpinë në këmbë për të prishur skemat që po ndërton në heshtje dhe në rrjeshta por jo Vesa, o Vesa. Aman ma hap njëra të dire se diri këti shkon. Ska një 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 Hajde, ka zoni shukon puna. Më vjen keq të mi vendosa. Nuk kam ndonjë zot, a mundem Ledion të lutem? Nuk mi vendos. Hajde, Ledion të shëndet. Një moment, doja të dëgjoja pak Julin. Juli, pse zgjodhe Vesën
në këtë Sisifan? Pse zgjodhe Vesën në këtë votim? Tani, un jam një partizan i hershëm i zgjedhjes së vajzave në këtë detyrë. Nuk kam dëshirë të ketë një djalë, sepse mendoj që vajzat janë më organizative në punë të shtëpisë dhe duke na vënë neve për ta ndihmuar këtë histori. Siç edhe ju e pat atje, un personalisht jam garant që s'ka asnjë puç, ka mundësi për një sekond. Shikoj. A ka mundësi për një sekond? Jo, pra, sepse fol drejt. Jo, po fol. Ti nuk e zgjodhe vesën vetëm për administrative të punës. Kjo është Elena të madhome në dim dikë. Tregot vërtetë. Tregot vërtetë. Se vërteta është që do të kjo me ni. Nëse ti do të rrihet deri te puna, e çdo me ni, unë para do të unë para do të rrihet 24 orë. Laman, nëse do t'jetë për punët e shtëpisë, por ti e di mirë që nuk është e punët e shtëpisë gjoja, se 24 orë do t'ri unë lavaman. Unë sot të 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 gjerë të kumërë, ojë që të gjerë të kumërë, ojë që të gjerë të kumërë, të gjojnë pa një ulin. Një sekundë, një lutë, Vesa, një sekundë, asë nuk është iniciu, asë nuk është bërë, asë ka një pas një plan për të vënë Vesën për shkak të pse ka një konflikt me Elnisën. E kuptova. Un personalisht në atë mbledhjen atje që tash po bën ato një sekond më fal, të lutem. Un personalisht në atë mbledhjen që është bërë atje të mbledhjen thojza, që pas ka qenë dhe Meri që po ja papa ishte se ishte video. Ishte duke lërë ngëmbë. Kur tha kur toni, po do të vëm lider këto ja. Edhe një sekond sa llogarit. Po një sekond kur flisni të gjithë një herë se nuk ju kuptoj. Të dëgjum bot. Unë nuk ju kuptoj kur flisni të gjithë një herë. Dhe e kam shoqëruar me emrin Erikes. Është vërtet. Unë kam propozuar emrin Erikës kaq për të qenë një vajzë, me idenë që çdo vajzë do ta marrë herë. E kuptova, Gazi. Një vajzë, kuç asnjë gjë, kështu që Gazi ka patur një diskutim për të zgjedhur Vesën dhe jo diçka tjetër. Absolutisht jo. Gazi ka pasur Ju lutem të dëgjojmë Gazin. Kamariken më. Ka mundësi ta thënë. Banor, ju lutem të dëgjojmë Gazin. Po keni shitur vetëm një moment. Ju lutem Vesa, ju lutem të dëgjojmë Gazin. Ka qenë vetëm një moment që Eriola tha, unë nuk do doja fare ta bëj edhe një herë liderin. Juli propozoi Riken, ishim po duke qesh. Nuk e di se çfarë u diskutu prapa. Unë thash, pas Vesën krah dhe thash Vesa ka punuar se unë kam një mendim absolut që është nga goca që ka punuar më shumë në të gjitha rastet dhe kur ka qenë lidere Elnisa. Prandaj, vetëm kaq është folur. Juli ka këngulur për një sekund. Të lutem, të lutem. Juli ka këngulur për Rika ka thënë do të zgjedh ty Jul dhe nuk ishte asnjë gjë unanime dhe asnjë gjë e mirë e mirësisht. Të nesërmë prit. Të nesërmë. Po sepse ju do të prish. Kemi bën asnjë lloj çështje me asnjë. Atëre ju lutem, e kuptoj magazin, ju lutem se jeni duke folur të gjithë një herë azi dhe nuk ju kuptoj. Ne jemi edhe sikur ti e folur për Vesën. Ju lutem një moment. Sikur ti shkon. Edhe sikur. Edhe sikur. Nuk është pas nuk i ka shkuar askujt në mend që të vër Vesën kundër Elnisës, se nuk u natë gjithë. Pra Igla thot nuk i ka shkuar askujt në mend. Okej, dua të dëgjoj pak Dea. Ti beson te ky komploti në thonjza që thotë Elnisa? Ju lutem. Unë kam qenë prezente në atë situatë dhe kam thënë aty nisi krejt rastësisht. Unë në këtë gjë me 100% nuk i besoj asgjë, por Vesa është zgjedhur me vullnet të lirë edhe të plotë të gjithë secilit këtu. Kuptova, Lediona. Ju lutem. Çka lejohet të bëj më? Edhe si të mos. Nuk dua. Vajza. Dua të dëgjoj pak Ledionën, Lediona. Vesa, më fal, Lediona, ja ku Lediona. Një moment. Lediona mor me punë të shit. Faleminderit. Ha Lediona. Ledion kam qenë un, Dea, Gazi, Juli dhe Erika. Kemi diskutuar, kemi pasur muhabetet tona duke qeshur dhe kemi hapur muhabetin e liderit. Dhe po thonim që të bëj këtë vajzë, meqense punoj me dhe i di më mirë punën e shtëpisë. Nuk është bërë asnjë manipulim.
Kemi diskutuar, kemi përmendur Vesën, është përmendur emri im dhe i Rikës. Pra nuk ka manipulim, thua ti. Një sekund të lutem, askush nga ne nuk e dinte çfarë avantazhi do të kishte lideri që të vënin këtë. Ilnisa ka qenë aty dhe ne ja kemi sjaruar dhe është bindur. Dhe nuk e di pse të nesme ne diskutoj. Albi, dua të dëgjoj të pak Albin. Ju lutem banor, dua të dëgjoj pak Albin. Albin. Një sekondë. Po flisni në kor dhe kur flisni në kor nuk kuptoheni fare. A mund ta di nga Ilnisa për pse duhet ja bëj unë këtë gjë në kësaj? Në fakt, atë këtë përgjigje Ledion ta marrim vesh dhe këta që luajnë të paditurit tani se unë ngritë shpia në bërë. Nuk për, jo, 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 se ka është e unë që është ngritur në bërë. Unë për një gjumë për me vullnet të lirë e mërë në vesh. Jo, jo, ore këto po të bëjnë buqë, po unë pëse të të bëjnë pëjtë. Pëse të të qëarë? Stop, sa shumë rëndësishme pyetja. Këta duhet mi bë puç. Unë pse duhet ta bëj këtë puç ty? Se s'kam as interes. Po sepse ti e di që nuk jam unë personi që atakohet në fund nominimit, po do të jetë personi që do të jetë përballë meje që ti ke interesat e tua për ta nxjerrë. Edhe një herë. Atëherë e ko e morë përgjigjen, e morë përgjigjen Juli. E morë përgjigjen Albin, dua të dëgjoj Albin. Ju lutem, Albi, po të dëgjoj. Një sekond. Një sekond. Atëre, Ledion, jo më larkë se dje, u mora për një xhiro rreth e qark pishinës ambientit u jashtë. Nga kush? Nga Ilnisa. Okej. Duke më parashtruar gjithë situatën, po e dëgjoja. Po kam opinionin tim, pa tjetër. Një sekond, t'ja bëjmë opinionin tim për Shakespeare, një sekond. Duke më parashtruar gjithë situatën të zgjedhjes së Vesës, se emri Vesës është zgjedhur par dje, si thua, është të holli andaj te, dhe gjithë kjo është bërë enkas, e tjere tjere, po e dëgjoj, thash për mi, thash i kush është qëllimi gjithësaj, qëllimi kësaj është sepse jam unë pika që do goditen, për desa kemi një konflikt, dhe nësë me thënë në përmjet me e, pasaj goditen dhe njërës e tjere që rionë. Jo, jo, një sekund, po e si shduhet, unë jam shdo javë, pa tjetër, ja njerëzit, po pa tjetër. Një sekund, po e të gjoja, një sekund, një sekund, një sekund. Unë të prisha plani dhe jam shumë e lumtur për të, jam shumë e lumtur, që të demaskova në i farmire. E të gjova, e të gjova, Ledion, e të gjova këtë gjë, po një sekund për të mbarojnë. Albi, po të digjoj unë, mikrofonat e tjerë nuk digjojnë, po. E të gjova këtë gjë, po mendoja, në një moment, të jemi sinqertë, deri diku gati dhe mdojnë në veshtë të gomarë që thash e mora të mirë qënë gjënë, pas e duke reflektuar, shkova për të kryer një nevojë, si me thënë, në aminitet dhe shofë personë, pas e shofë Ilnisën, Gracianën, Ledionën dhe Dejon, në krevat që po diskutonin, edhe pjus dhe Ilnisën. Thash ti, kjo gjë, thash unë, që ti me ndonë, kush inisiatori? Gazi. Pas e të gjohë dhe një zëtë që ishte Gazi dhe Juli. Thash i qa mardhëne ke me Julin ti? Si i shofë pak, si me thënë, edhe afer. Edhe Juli, thash, pse du ta bëjtë të gjë? Po pra, ja, pare do dili aty. Pse do të bëjtë të gjë Juli, thash, engas? Aty, pasaja, si me thonë... Përgjigjen e dha Ilnisa tani. Doja të t'gjoja... E dha tani, po djengeci. U me ndoj që e gjithë kjo gjë, e gjithë kjo gjë e bërë, me qëfar pas të gjithë panoramikën që do dhe më dhonë, ishte i gjitha një gjë e stisur për të parë... Pra ti nuk e beson që ka një komplot, ti thua që është një gjë e stisur. Okej, doja të t'gjoj pa Karbrin, Arbër. Kam vetëm një pytje. Një moment, banor, doja të t'gjoj pa Karbrin. Kam vetëm një pytje për Ilnisën. Mbaj garancit plot për të gjë. Nuk ka. E hapon mendimin se jep ti. Kam vetëm një pytje për Ilnisën. Ilnisa, si pas te ka qenë një komplot. Lutëm, a mund më thush tre ose katër emra kush ka qenë pjesë e komplotit? Gazi, Vesa, një, dy, dhe kanë qenë dhe persona tjerë të heshtur. Pra, kjo situat në ajer... Se bon vetën ka shtërëndësishme, Ilnisa. Ne dy vetën... Se bon vetën ka shtërëndësishme, se nuk kjo... Janë të gjithë zinxhir, janë të gjithë zinxhir. Po mu po të të ti jesh njëri në truri këtë gjë. Ska. Okej, atërë. Ti ringë, ringë, ringë. Do doja të shikonit me vëmëndje, pa folur për pak sekonda këtë klip. Kështë qef, lidhe, të bëra lidhe. Jo, në të bona, thash, e keni bo, thash, Ilnisën, si u bo lider,
ajo unë gjithë më nalt. Ati se krijoj konflikte për shkak të punëve, keq ashtu. Pas unë gjithë aty lart për ti, nuk e di ku unë gjithë. Në me duke tjetër, dytë fort, edhe. Të shkoj kështu ajo, një jam në vini kështu. Të ikë rëmë, gjëmë. Qëka jemi të furtë? E, si kështu. Aha, aha. Një, e marave, shko u kuptu. Në atë shtëpi, përpara pak orësh, ka ardhur një zarf i zi që do doja të lexoj nga Ilisa. Ilisa, të lutem të lexosh zarfin. Ju lutem, bani pak qetësi. Ilisa, zarfin e zi që e shikon aty në shtëpi. Po më thret Ledioni të marr zarfin, more. Duhet ta marrësh, ta hapësh dhe ta lexosh. Shojmë. Banor. Banor, një nga rregullat kryesor të Big Brother është të mos diskutoni nominimet. Ky rregull është thyer nga Gazi. Për këtë arsye, vllai Maf ka vendosur ta dërgoj automatikisht në televotim Gazin. Okej. Okay. Po, unë s'kam folë për nominim. Gazi do të shkoj në televotim, do t'i bashkangjitet të tjerë që do t'jenë të nominuar pas pak. Jam dakord. Dhe kini parasysh për të gjithë ju të tjerët që një nga rregullat kryesore të Big Brother është që nominimet nuk diskutohen me askënd. Për asnjë arsye. Ilisa, kam një pyetje, a të vërtetua komploti? Po, jam shumë i lumtur. Ledion, lutem. Vetëm dashuria për komplotin. Vetëm dashuria. Mbasi u zgjodh. Jam shumë i lumtur. Se realisht do le blok. Dje, jo më pak se dje është bërë gjithë kjo gurgulea, dhe kam shkuar dhëmë të rëfimit dhe kam thënë. Në qovë se kjo është komplot, unë nuk bëhem pisë duke marrë pjesë, por e dim se ku jemi, gjithmonë Big Brother vëzhgon çdo gjë, dhe këtë moment po prisja, dhe çdo gjë do të vërtet. Dhe Gazi, lojën e pisët, dhe frymën e pisët, e pas ke sjell ti në këtë shtëpi. Po, aty ne kemi shkuar për komplot. Juli, aty po vjen Big Brother. Juli, dëgjoj, tu po vetë ndjeshim klipin që Big Brother i ka vendosur nga Gazi. Dhe ti besoj që është gabim i dyfisht. Juli, nuk jepet rastësisht. Ti nuk jepet drejta kamuflosh. Ai klip jepet sepse ti e ke thënë. Dhe kam të flasë nuk ka. Juli, për nominime. Dhe unë këtu më flete lepri. Juli, po të dëgjoj, nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë. Çfarë të vjen mbasi peat të klipin, me qënë se e mohove kategorikisht që ka një flanë. Jo, ta them, dhe gjotë të them, dhe dhe mos dërëni të gjurë. Po pritë i sekundë, të jam unë aty. Po, o le djonë. Gazi, me një erë në basë Julit, një moment, Juli. Po ta këthesh dhe një erë, mrapa thash, unë, dhy garantë, unë si jam pjesë asë një komploti. Dhe, një sekundë, dhe, për qarë bëtë fjallë për atë takimin atje. Këte takimin këtu, këtë mund tjetë një sekund. Unë thësh për takimin atje, ku pas ka qenë dhe Meri, dhe Meri, se thoshte Meri, rime, po një sekund. Edhe njerë, unë kam qenë pjesë e një takimi të para banjoja, dhe aqy se shbëra si komplot. Dhe po ta dëgjoni nga gjithë banorët, unë ka marrë në emrin e Rikes. Okej, Gazi. Kjo biseda këtu mund t'jetë bërë dhe mbrapa zgjedhësh, unë nuk e di fare ku është bërë. Shiko si është puna. Kjo biseda që keni kapi, ishte në humor që po bëshim ne për
gjithë. Ka qenë Meri. Çarisht më fal Meri. Por si ke votu vesh? Nuk ka. O Jula, mund të jasuna. O Jula. Nuk ka. Nisë ka thuaj këtë. Meri, ti merr. Do. Vesën po mirë dënuar ti. Ta gritë dorën. Bajë ti dorën. Jo, më ja ti atje. O Jula. Po s'kam më çajë vallë, të sjarë mundo. Meri. O Jula, jam votim unë, o Jula. Jam unë votim, mund të lesh mu. Shiko, po të spigoj një gjë. Si shdolja ty video, unë jam dakord, unë jam dakord, 100% dalë të nëmvim, po televotim daqë, po edhe të dalë dhe jashtë. Por, ju garantoj që s'ka qenë fare në atë në sens që ka qenë aty. Ka ti me thënë. Po ti i thej që ti bëra lider, ti i thej që të dalë në televotim me Romeon dhe Riken. Urdo? Pra ti thej që të bëra lider, po, ja tha. Se dhe që fute me Romeon dhe Riken. Nuk është se bëra unë lider. Ashtu se ti. Kisha shumë qef me a thonë që të bëra lider, po s'kisht asi fakt që e bëra unë lider. Po, kisha qef me marrë u meritën. Ka okay. Kishte dhe. Kishe qef të i kuptova. Emrat nuk kanë qenë të njëjtë. Unë kam thënë disa herë emrat ndryshën dhe nuk ka qenë një nominim për... Romeo, Rike, si e gjukoni veten të përfshirë në këtë bisedë, Romeo, Rike? Unë jam dakord, për atë që doli aty, unë jam dakord. Si e shikoni veten të përfshirë në këtë meselë, them, ju të dy? S'kishte meselë. S'kishte. Jo, tek... Nuk nusë, dëgjoj asgjë. Ata japu një përgjigje më njerës. Tha Rike, gjithësisi. Jo, Romeo Rike. Romeo Rike s'o përmend. Tani, tek Romeo Rike u përmend për nominimet, nuk e di çfarë ishte. Kundër regjisës. Ajo ishte me të futur në nominim. Si? Ishte për të futur në nominim. Po, pra, për të futur mua, i nisë dhe Rike, në bëjo. Po. Tani, unë këte shikoj ku di unë, va. Si e shok. Ishte dhe i tremë është tjetër. Kjo është i kikin da ne. Se si maj me fare unë. Edhe i kam thë dhe për vete. Më fut dhe mu në nominim. Po, ajo, unë s'ka mas gjendor. Rike? Neve dhe po qeshtim. Për kuzhinën më rovonë. Atër... Jo, më së si shtë. I thashtë më fut mu. Po, po, Rike, të digjoj. Po, pse e dhe dorën ke veshi? Nuk kuptoj. Po, sepse kam... A, okej. Atëre, unë i kërkova shpjegim vesës edhe më tha që ishte për kuzhinën. Dhe jo për nominimin. Jo, ishte po... Shtu po më thonë. Po, ishte moment, po si ishte me atë qëllim, që ne ishim të qeshë. Dhe kjo tha... Unë nuk mund të apesoj. Një sekund të lutem, Letion, më jetë fjallën. Letion, nuk besoj... O, më tha Rike, të lutem, o protagonizmi dhe jeta. Du t'i vëm flakë shpis vetëm për kuzhinën. Letion, unë nuk mund të... O, më është Rike, për kuzhinën. Për kuzhinën. Letion, të lutem, më jetë fjallën. Për kuzhinën. E ke fjallën, e ke fjallën. Qa ti bëjmë, nuk malem fjallën. Atëre, unë nuk mund të besoj që Vesa mund të më vej mua në nominim. Absolutisht, ka qenë fjalla për nominim. Ka qenë për me shpinë kuzhin. O, Vesa, po ti ishe pjesë asaj bisede. Ti ishe pjesë asaj bisede. Ka qenë për një dhe. Reagimi, urdëro, s'ka qenë për qëfarë? E, do, po, që ka ti, ka ti, ka ti, që më pesh mua, që më pesh mua, këse u atyre që ka të përdojshin në marë. Po, ti ke qenë aty për kërë. Po, kuptoj asë gjë, po i dëmë pak me njëri qitrin, i dhuta më ngurë në dinën me shtëpi. Po, ti ke qenë kërë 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 kërë. Aq na bëri ky pikë. Ej, Gabriele, më mirë jashtë apo brenda? Ti brenda. Çiko, po u mësove, nuk të dilet më pastaj. Ne na duket e çuditshme se jemi këtu jashtë, po. Po këtë video na fusin e arbër? Ori, ë, do futemi aty brenda? Po mirë, ma, çiko, jo tani, ë, jo në këtë moment, po eventualisht. Okej. Okay. Do doja të shkoja pak në shtëpi dhe t'i qetësoja. Nëse mundën të bëj. E, yje jam sërish me ju. Uroj që t'jini pak më të qetë. A janë të gjitha ty? Po, janë të gjitha ty përveç gazit, i cili është në dhomën e rëfimit, sepse është në televotim për shkak të vendimit që vllai i madh mori për shkeljen e rregullave. Ndërkohë,
në këto momente, liderja e shtëpis, Vesa, do të nis një zinxhir shpëtimesh. Vesa, kë shpëton ti? Artën. Arta. Riken. Rike. Rozën. Roza. Albin. Albi. Gracianon. Graciano. Ledionën. Lediona. Juli. Juli. Shpejt, Juli. Bacin. Urdëro? Bacin. Heidi. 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 Romeo. Romeo. Lisi. Eglën. Lisi. Heidi e shpëtuar, Lisi tjetër. Eglën. Eglën, Egla. Unë shpëtoj Bardin. Bardi? Sora. Sara? Fationi. Fationi? Dea. Dea. Dy të fundit? Eriola? Dea ti shpëton Eriolën? Po. Okej, okay, dy të fundit, në mos gabojmë, janë Dea dhe Eriola? Jo, jo Meri meriton. Okej, okay, atëre, Eriola? Kush ka ngelur? Meri, Ilnisa, meritonin. Meritonin. Meriton? Ilnisa. Ilnisa? Meri. Meri. Atëre, Ilnisa dhe Meri i bashkohen gazit në këtë televotim. Pres që të vide gazi nga dhoma e rrëfimit, ju lutëm më qonin në dhomën e rrëfimit. Gazi të lutëm të kërkojt kthehesh në dhomën e ndenjes. Oke. Okay. Faleminderit. Atëhere, ndërkohë që vjen dhe gazi, në këto momente shpallim zyrtarisht tre banorët që do të shkojnë në televotimin e së shtunës. Ata janë Gazi, si pasoj e dënimit që vllai i madhi dha, dhe si pasoj e zinxhirit të shpëtimeve që u nis nga Vesa, Meri dhe Ilnisa. Pra Gazi, Meri dhe Ilnisa shkojnë në televotim, në këto momente unë hap zyrtarisht televotimin. Votoni, votoni, votoni për kë doni të shpëtoni. Keni kohë deri të shtunën në mbrëmje për të votuar nga Shqipëria, nga Kosova, në online, në voto.topi.tv, në Vodafone App, gjithandej në për qytetet e tjera. Do të dali shumë shpejt edhe strisha poshtë për të filluar për të votuar. Një mendim nga Meri dhe Ilnisa, si ndiheni pjesë e këtij televotimi? Ledion, me mua e kjo? Me ty dhe Merin, po. Po na tregojnë që s'kemi dhe bilet këtimi, se na e kanë marrë dhe biletën e këtimi. Po, Sara, shumë tendencioze, Ledion. Unë kësua, Sara, se s'ka bilet këtimi. Ledion, më lejon të flasë. Pa tjetër, ty dhe Merin duat të të gjojë. Realisht, anë jemi të rritur, jemi të rritur. Se ta shio e bom dhe e këthujem, është dhe me të dashëm. Meri, të lutëm qetësoj, qetësoj. Jemi dhe në formë jo dhe shumë të bukur nga Sara tani që na tregojnë këtë moment. Se ju të dy as keni dhe bilet kthimi. E kuptoj, e kuptoj. Kjo është diçka që do ta zgjidhni me Sarën në vazhdim, unë thjesht dua të di. Ishte thjesht konstatim, por ta marrë si të duan. E marrim ne si të duan, ashtu si pa me radhë. Po merreni më? Çka problemi ka? Meri, Ilnisa, si ndjeni pjesë e këtij televotimi dhe për faktin që nga shtëpia ngelet të fundit në zinxhirin e shpëtimit? Nga shtëpia gjithçka që pritet. Domethënë nuk ka gjëra të pa parashikuara në shtëpi, banorët e dim se si janë dhe e dim tashmë u njohim çdo hap përveç fjalëve, dëshirave, po ja u njohim hapat, jo vetëm unë, po dhe ata. Unë nuk është se kam papritur reprisja. Më vjen keq që jam me Merin, më vjen keq dhe nuk e mohoj që jam dhe me Gazin. Meri? Unë jam, nuk isha surpriz, e di që të gjithë nuk më duan, a i sa thonë që më duan, po s'ka problem, unë edhe nëse dan një minut meriton, edhe nëse dan, unë si të them e kam fituar si që thonë këta Big Brotherin tim, se këshu thonë, po dole e ke fitu Big Brotherin tënë, unë e kam fitu Big Brotherin tim, edhe po të dal jam shumë e lumtur, më pret një punë për jashtë, më presin shumë njerëz, ama dal duke e treguar që këtu bë një korrupsion votash dhe le ta gëzojnë këta Big Brotherin e tyre tash. Meri ka drejt për të. Gazi. Dhe puna këtij lideri. Shiko, për mua është shumë e saktë, vetëm një gjë.
po doli një nga këta banorët që i respektoj të gjithë, që thot që Gazi i ka thënë njërit për këtyre që votoni Vesën, unë jam dakord dhe për pjesën e parë. Dhe mos futo atje ku sot për pjesën Gazi, pyetja ishte për ja tani atë po them. Se doja ta thoja këtë gjë se e kisha me radhë. Për pjesën e televizionit jam shumë i lumtur, jam shumë i kënaqur. Je shumë i kënaqur që je në televizion me Merin dhe për Mejlisën. Okej, unë e kuptoj që ti do të ikësh nga ajo situata që u kriju, apo situata është e qartë, ajo që u pa. Jo, s'ka gjë jo. Unë do doja të pyesja edhe disa nga banorët e tjerë aty brenda për kush mendoni se është më i rrezikuar. Egla, kush mendon se është më i rrezikuar? Për të dalë. Kush mendon se është më e rrezikuara, domethënë nga Gazi dhe dy vajzat? Fatkeqësisht mendoj që është Gazi. Okej, Lediona. Meri. Heidi. Gazi mendoj. Graciano. Gazi. Arta. Kam Gazi. Urdo? Gazi. Gazi. Juli. Mu është Meri. Meri. Romeo. Gazi. Fation. Meri. Fation edhe një herë? Meri. Meri. Okej. Okay. Pra mes Meri dhe Gazi do e shohim. Ndërkohë mbyllim lidhjet në shtëpinë. Francesca dhe Endriku janë duke na pritur në dhomën e gjumit. Shkojmë aty. Francesca, Endrik. Hi. Hey, hey. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në Big Brother. Mirë se erdhët. Komplimenta, dukeni shumë bukur, dukeni shumë gati, energjik. E keni parë gjatë gjithë këtyre ditëve, besoj nga shtëpitë tuaja, vllajin e madh. Keni ato mendimet që i dëgjuam disi në klip, kështu që uroj të hyni me këmbën e djathtë të trazoni ujrat siç e mendoni ju. Vllai i madh, sidoqoftë, ka vendosur që t'ju japi juve një avantazh që në hyrje. Jo pa qëllim, jeni në dhomat e gjumit, i shikoni të dyja dhomat e gjumit, në secilin prej krevateve është emri i banorit që fle në atë krevat në këto momente. Përveç krevateve që janë të lira, sepse ka natyrisht më shumë krevate se sa banor. Vllai i madh ju krijon juve mundësinë që të zgjidhni krevatin tuaj, pavarësisht nëse ai krevat është i zënë apo jo nga një banor ekzistues në shtëpi. Jam i qartë? Po. Okej. Okay. Atëre, Francesca, po filloj me ty. Ku do të flesh ti nga sot e tutje? Okej, okay. Ti hedhim një sy një herë. Ti hedhësh që ç'ke me të? Dhe me atë rast na trego dhe emrat që lexon dhe si të duken. Po. Mm, që kanë shumë afër bashkë me njëri tjetrin në realitet. A oçe oçe flem në Big Brother në Francesca? Tani kam një pyetje, a di që kush gërhet më shumë këtu? Kush gërhet? Ky është një informacion që nuk ta jap dot. Si njëri që gërhas vetë, nuk është mirë të ta them. Shiko krevatin ku janë larguar më shumë të tjerët. Po mirë, Ledion, atëherë unë po zjedh të zej vendin e Rikes, me që është dhe afër dollapit dhe kam hallë zej një vend. Okej, okay, pra, atëherë hiqe emrin e Rikes nga aty dhe i bie që të flesh ngjitur me Rozën dhe të kesh afër dollapin. Je i sigurt? Besoj se po. Po pranoj Rozën. A e di se çfarë rrugë je futur, domethënë? Po tani i kemi hyrë kësaj punës Ledion, kështu që ti hyn deri në fund. Okej, okay, më pëlqen, më pëlqen. Shkojmë tek Endriku. Endrik, i hodhe një sy? I hodha një sy dhe po zgjedh të zgjedh një nga këto krevatet që janë bosh. Okay. Krevatin me Eglës dhe Ledionës. Okej. Okay. Pra se... do flesh në një nga krevatet që nuk kanë emra, do jesh mes Eglës dhe Ledionës. Okej. Okay. Ke një simpati njësak... për to nga jashtë apo si? Nuk është thjesht çështje simpatie, por më duket pozicioni më i mirë për mua sepse jam mësuar të rri në përcepa dhe zakonisht lëviz shumë natën dhe nuk dua të bie. Nëse bie, bie në mur, mos ti bie ndonjë banori tjetër sipër. E kuptoj. Uroj që në kuptimin alegorik të fjalës të mos rrish në përcepa edhe në shtëpinë Big Brother, po të gjesh qendrën. Okej.
Atere, jeni gati për të futur. Ju brënda jeni gjanëm, po shkoni takoni dhe pjesën tjetër të shtëpis, janë në dhomën e ndenjes, kur dil një gadera, ktheu një djathtas. Shohim nëse Rikja do ta haj me dhëmë Franceskën apo jo. Rike! Sia, Endrik, zonë. Romim, lërat, se disi jam. Rike! Pole Dion? Mund të... Unë para se të zhjith të krevatin, unë e dia që të zhjith të krevatin tim. Ma dhe ja thash dhe banorve tjerë, thash e di që të zhjith të krevatin. E ndjeja, por dua t'i them që vetëm krevati është i veti, sepse do dhap jeshi imi. Juftoj të gjithve të vini me mua në arenën e Supersport. Të gjithë të arena Supersport. Të gjithë me vrap, me vrap. E që s'ke punë shumë, më në shpam gjemë. Do video një uli, vërë një qikë. Meriton. Ja, pra të keshikoni një Greek Night nga Club Urgenca që do t'ju gëzoj sonte me koktejlet fantastike, me muzike cila kërcet dhe këndohet. Ama net mos ty një pjata, se në për këto netët greke këshu bëjnë duhet të sy një pjata ata. Se na duhen. Yje, kalofshi sa më bukur, ju duham. Bëni spektakël, hidhni karafila. Apa, Lediona direkt hyri në mood, në mood. Dhe është një shpreje që zgjodha për mbyllje. Kolonjarët thonë, kolonjarë festen më njanë, pilon gjetën, pilon vranë. Natë me mirë, pa që fakë.